passion du fallop, du lutar du fallop, sen bajtar du ett fjallop, måste man gå du med kajt, du fashion du fallop, du lutar du fallop, sen bajtar du ett fjallop, måste man gå. Shumë shumë urime, e nisëm qëtu me këngën më të re, cila doli vitërish nga brënda asaj shtëpie, të nduar nga Arta dit pas daljes, dhe i treguam banorve brënda shtëpis një shije të asaj që ndodhë në studio. Mirë mbrëma yje! Moerike, po sa herë të thash, mos thua informacione nga jashtë, të duhet të gjithu a i njësë si kishte lyre flokët meri, moj. Po, nga përshë informacion shumë rëndësishma. Atere, kaq nga ky moment e mbrapa, vetëm do na dëgjoni. Ska më. Mi mbrëma Orin e Biaj, mi mbrëma Arber Ajdari, mi se keni ardhur. Natyrisht të banorëve që janë me ne në studio. Do të jetë një tjetër natë mrekullueshme, një natë tek e cila do të flasim për shumë, do të flasim për përplasjet brenda shtëpisë, të cilat kanë ardhur pas këtij nominimi të fortë të katër vajzave. Jam duke folur për Franceskën, Rozën, Vesën dhe Ledionën. Këto janë në nominim, vazhdon televotimi dhe televotohet nga Shqipëria dhe Kosova, 566666 nga Shqipëria, 55099 nga Kosova, votopi.top.gjithqenon.tv për juve që duhet votoni nga interneti, si dhe votohet nga My Vodafone App. Që që votoni, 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 sepse televotimi do të vazhdoj të jeti hapur për gjatë mbrëmjes sotme. Gjithashtu do të dhe të thoja që të merrni ofertën e këti 20 vjetorit të Digitalbit me ulje çmimesh fantastike deri në 20%. Bashkë me Big Brother VIP të përfshirë në paketa 12 mujore, familjare dhe premium. Do doja t'ju thoja gjithashtu se Digitalbi me rastin e këtij 20 vjetori shumë shpejt do të ketë në platformën e tij, si në OTT, si në kanale lineare, dy filmat e mrekullueshëm cilët kanë qenë kryefjala e vitit të kaluar, filmi i Top Channel Films në kuadrin e dashurisë dhe filmi 5 herë jo, që mezi po i presim të shohim aty. Ndërkaq, që për të folur do të kemi shumë, besoj se nuk dëgjohem në shtëpi tani, do të kemi debatet e forta që kanë ndodhur jo vetëm mes atyre që kanë qenë në nominim, por edhe atyre që u ndikuan nga ky nominim i Heidit si lider e shtëpisë, sepse siç edhe keni ndjekur, mesa kuptuam Vesa e ka trajtuar këtë si një akt tradhtie nga ana e Heidit, për shkak se ajo pretendonte në shoqërinë e kësaj të fundit dhe jo vetëm aq, por ka përfshirë edhe Romeo në të, dhe ky i fundit i ka thënë Heidit pak ditë më parë, kam përshtypjen dje, që për të është më e rëndësishme loja se sa marrëdhënia që ata të dy kanë patur, kanë mes Romeos dhe Heidit asnjëherë nuk merret vesh, kështu që do ta shohim se si do të zgjidhet kjo gjë. Dhe po ashtu do të kemi një diskutim mbi përplasjen e fortë që ka ndodhur mes Meritonit dhe Rozës, dhe gjithashtu një rrëfim të Meritonit, një rrëfim i cili nuk ka ndodhur më parë, për të do të jetë goxha e vështirë ai pas atij debati ka hyrë në dhomën e rrëfimit dhe ka treguar gjithçka sa i përket raportit që ka me të birin, diçka që zhvën gjithmonë në diskutim nga Roza, mbas edhe nga ndonjë pjesëtar tjetër i shtëpisë. Meqenëse fjalat e Roza, një befasi shumë e bukur për të sonte, e cila jam i bindur do t'i bëj të ndjehet mirë, këto dhe shumë të tjera në vazhdim sonte në Big Brother. Lidhemi sërish me shtëpinë tani. Atere yje, besoj, nuk e prisni të farë, hymë kështu. Si ju dukë studio. Fantastike. Po, nalini të shojmë komplet sot, pse jo? E, aqë pra aqë. Na e kishe marrë në kërës. Gjela me krip dhe kripa me kararë. Mendova se do ishte imazh jot, Ledion aty ishte në mbaje që të si, që të shikonim ty e të thoshe stop, okej, do pushonim. Jo, jo. Kështë të si që do ishte. Jo, jo.
Tani, do doja të dija pak nga Liami si e ka kaluar ditët e para të shtëpisë. Ne kemi qenë me zemër në dorë, se mos forcat Renea apo ku diun FBI-a mund të hynte në shtëpi, po nuk ndodhi. Ose ato gjermanët, po jo. Ose ato gjermane, si quhen këto gjermane të dashur? Ose quhen policia e shtetit. Policaj, ai zbaj, policaj. Bundespolizei. Drei vier. Okay. Jo, nuk ndodhi. Jo, sigur, sigur. Edhe unë qetësova, do ku hapja që u fusja për shembull në dhomën e rrëfimit. Jan 2-2. Inshallah thoya nuk po hape kjo dera e djathtë. Ti ke zën panik nga ajo dera e djathtë. Normal, ditën e parë kisha kështu çapë të më thirrën, çfarë do bëhet, si do ja kaloj. Të pash që keni nisur me Ilnisën dhe meritonin një program konkurent me në shtëpinë tonë aty brenda. Po, e kemi nisur çdo ditë. Duke gatuar turli e nuk e di çfarë. Pritë është fillimi. Interesante, nuk e dija për shembull që kur gatuan turli, mishi hidhet mbas perimeve. Unë gjithmonë hidhja mishin të parin. Që ta skuqesh më tepër, po nga vera e bëj unë, nga që jetë bëjtë të kuqe. A, ti e bën pak të zjerë. Bravo. Nuk e tim se po ndihem si teta tefta, sot, por... është e shtunë, fundja, është e shtunë. Doja të fisja dhe pak me Heidi. Heidi, e kuptove rëndësinë e rrylit të fytit? Po, e kuptova. Okej. Por duke shmirë sot, nuk ka zë të ikur, zë të ngjirur, je mirë. Jam shumë mirë, me thënë drejtën. Po, kanë qenë gjërat nën kontrol. Kanë qenë nën kontrol, po ti ke patur ulje dhe ngritje në detyrën tënde si lidere. Po, shumë prej nesh kanë parë momentet të tuat që u dukje si kur, okej, unë këtë gjë do ta bëj dhe nuk më dridhet qerpiku, po ka patur edhe momente titubante, të themi kështu, që ti ishe disi e më dyshur, që që mu desh mua kjo e tjera më. Po, është kështu? Po, është kështu, është fiks kështu, sepse nuk gjinde, nuk i bëjnë gjërat, por që me thanë drejtën, diri tani është okej. Tani, kur merë pushtetin, naturisht, është një shpreje që të regohen gjyrat e vërtetat të njeriut që nuk e ka patur deri në ato momente dhe më pas e ka. Por një kosisht, kur merë pushtetin, diçka tjetër që zbulohet është mënyra se si raportohen njerëzit me ty. Çfarë të ka bërë përshtypje nga banorët dhe lidhjet që ke patur deri në këto momente, kush është raportuar për ty ndryshe gjatë këtyre ditëve? Me thanë të drejtën, gjërat kanë vazhdu i soj, sepse dhe unë besoj që nuk kam ndryshuar me banorët e tjerë, kështu që edhe ato... Po ndo njëri prej tyre kanë ndryshuar me ty? Se është ajo situata, dhe më thënë, mes meje, Vesës dhe Romeos. Këto ditë kanë qenë largë dhe kjo kanë ndryshuar të tjera të jo edhe punët e shpis janë bërë. Okej, kjo ka rëndësi. Po. Por, ajo që doja të flisja në fillim, si doj qoftë, ka të bëj me një debat që ka nisur kur Julia ka hyrë brënda shtëpis mes Rozës dhe Meritoni. Një debat që pasi u përplasën me tone të forta dhe me fjalë që po t'i pyesësh sot nuk e dija i qëndrojnë apo jo, Roza ka shkuar deri aty sa është betuar që nuk ka zënë be që nuk do të flasë më me Meritonin përsa ko a i është brënda shtëpisë. Nuk e dim nëse ka ndikuar fakti që Roza është sonte në televotim apo jo që ajo t'i rikthehet edhe njëherë diskutimit me Meritonin dhe mes tyre gjërat kanë arritur sërish të përshkallëzojnë nga një debat mendimesh në përplasje ku janë përmendur njerëz, histori nga jashtë dhe fjalë jo fort të hishme. Do ta shohim në këtë klip dhe më pas këtë diskutojmë me të dy dhe jo vetëm. Shohim. Meritoni mua më ka sulmuar që në fillim të këti Big Brotheri, pse unë i përmend njerëz nga jashtë, mua bete nga jashtë Romeos. Po Meritoni kështu tipi është, mbajtë të lojtarët më të fortë që të vazhdoj jetësurin e ti në Big Brother. Nuk je lojtarë, nuk të vjen nga brënda, ti është lojtarë, me mendë të tjerë për zemë. E shëtë dhe bani që ta duhet me nëzirë Francesca, që po bada dhe Francesca. Ma kuma se kam hapë fletoren time për Meritoni. Se nuk i kemoj qëndrimin tonë
them kur e premtove veten dhe je betu që nuk fol ndaj me. Pa bllofit dela e mbus, sigo. Dej bllof, ky karakter tradhtari, tradhton shokun, tradhton shokun. Me Ilnisa, ky ka interes në nominent. Se do të tradhtoj Ilnisa ai del. Ma akuzoj po që ti tha nuk di trajtosh vajzat e kështu me radhë. Natkoh po kalon te Roza dhe tash Roza fal, meritoni tash si e sjell me ju vajzat gjithë ata u fut Roza pastaj dhe ja numroi të gjitha. Po babi, po ty ta pas kanë bërë lehtë këtë rrugtim. Po ti po loftohesh me 20 vjet. Skap se me mend të jetë mirë për të luajtur Big Brother. Goja ti përmend emrin e nënës time totale me vendime. Ndrova me një, tani do merre me ty, dhe kur të merre me ty do të tregoj vendin ku e ke. Se? Po fakti që s'është as me nënën e fëmijës, as fëmijës e shikon, do thotë që ai ashtu lloj mashkulli është. Po, do të them prap, ke prek të Sasha, ke shpifur duke thënë të kam parë me sytë e mi. Ku ke pa ti mu ke liçenit? Ku po? Pse shpif? Ku ke pa më? Ti pa fyrë ma shtrosë, prek në plak ka shtë mdhaja, bo gati meriton, se do të prek shumë thellë. Dhe pytja që unë kam për meritonin, si varis pa baba, i bra një pytja për një djallë të vogë që ka baba i njallë. A e takon a i djallin e ti? Ku e ke farë djallin të në prek fundit? Ca baba i e? A i paguan ti kostet pensionin e fmis? A i paguan? A i ablen ato gjërat të shkollës djallin të? Dialoga monolog. Kelli, ka thënë se i be. Edhe u marrë për 100 herë. Ma beso, ikse, e di që të dhe ajo pjesë. Roza është, a që poshtër? A shpirti lig, i thot, i zbrazët. Qka të interesën ty, Roz, jeta ime familjare? A i blej tesha djallit tem, a i qaj i pare djallit tem, a i jetoj me djallin tem, me mu, i ka ndonë egles dhe pika saj, lufta saj është vetëm të fëmije. A e shep djallin tëm? Largo, ej. Unë të bëra një pytje. Zemër, unë atë rego, qa baba i e. Qa baba i e? Dhe këtë pytje po të bënë kjo vajza pa baba, ne i mërë të një djali të vogër që e ka babë në gjallë. Se nuk rasuet që një me fëmijë, sa do të kesh lënduar ti? To janë biseda i që dëmbin. Ku dhe tu në kohë kërë në nënët që s'un fletë më kur me gojnë këtë shpi. Goja jote! Për më të shemri në nënës time! Më dha që të co. Mbaje ku të kapë mbrapsh! Dhe do të kapë ku të kapësh në renku! Pastaj, renku ndështime vetë. Dhe, nëse Sasha ime i hidhet fëmijë se do t'i kapi topin, unë shpullën nuk ja kam kur sy, Lali. Se duhet disiplinu kasha. Shu e keme mu, sy për sy, zë për dhe. Jam shumë i lumtur që nuk u përfshiva, jam shumë i lumtur që nuk flisja dhe me meritonin dhe që në momentin që hyra në living, preferova që të merja ato makarona, për faktin se dëgjoja nga karrikja ku isha, si po e flisnin me Franceskën dhe Jetmirin, të që në fakt Roza e bëri me tendencë dhe ka një lloj hakmarrje që mua nuk më pëlqen, duke futur një fëmijë në mes dhe duke futur hundët atje ku nuk i takojnë në fakt fare. Roza, dua ta nis me ty, çfarë ishte arsyeja që të shtyu për t'i kthyer një debati që në dukje ishte konsumuar më herët, kohë më parë? U kthye, e hapi ai. Po doli edhe në klip, e hapi vetë i pari, nuk është se më lejohet. Këtë herë si debat. Në ç'më mënyrë ju kthye meritoni, sepse meritoni, domethënë, duk sikur kaloi aty, Juli bëri një pyetje, ta një përgjigje, ty s'të pëlqeu përgjigjja, kjo nuk ka të bëjë me atë që ti nuk do t'i flisje më meritonit siç zure be e rufe, apo jo? Po, unë personalisht as nuk dua fare të qasem me meritonin, po duke qenë se jetojmë në të njëjtën çati dhe për shkak të rregullave të lojrave të vllajt madh, duhesh të flasësh me tjetrin, po jo se po du të shkëmbej një mendim apo të flas me të si shok, siç kemi qenë dikur në relatat tona. Absolutisht, as këtu brenda,
dhe as kur të jem jashtë. Tani, ju thoni, edhe ti edhe Meritoni e keni thënë që njiheni nga jashtë. Po, pra që keni pasur një farmacie, që keni konsumuar... Jemi takuar disa herë. Po, jeni, keni konsumuar, ku di unë, mbasë ndo një kafe, mbasë ndo një drekë, më thuaj deri ku ka shkuar raporti juaj. Jemi takuar te studioja ku Meritoni gjironte. Te studio kur Meritoni gjiron programin e vet e tjera me radhë. Që kam ftuar për në studion time, jemi takuar. Pra, disa raste kur në jug. Po. Disa raste kur jeni takuar me njëri tjetrin. Kur jeni takuar me njëri tjetrin, a dini për njëri tjetrin dhe për jetën e tjetrit? Të llojit kush është partneri i njëri tjetrit, kush është si me thënë, linja familjare, pra historit e njëri tjetëri. A i njihnit për para se të hynit në shtëpi? Po, apo jo? Po. Po. Që do thot, juve i njihni historit e njëri tjetërit dhe në këto qaste jeni duke përdor historit personale që ja njihni njëri tjetërit për të avancuar në loj. Po, apo jo? Për të avancuar në loj? Në loj. Jo. Po. Jo. Pra, jeni duke nxjerr në thonjza të palarat e njëri tjetër, pra ti në këtë rast, a ke ti informacion për lidhjen e Meritonit me ish partnerin e ti, a ke ti informacion për djalin e ti, po apo jo? Kemi shoqëri të përbashkët, absolutisht, që përkëdo këtu brenda në shtëpi, siç kanë marrë informacione për mua, ka marrë dhe unë informacione për secilin. Jo, po, është tjetër gjë të kesh marrë informacione fjala bie për Eglën, me të cilën nuk e takuar asnjëherë, dhe është tjetër gjë. Nuk kam arritur në konkluzion. Unë kam pyetur Meritonin. Unë dua të di a ke informacion para se të hysh në atë shtëpi për Meritonin apo jo? Po. Ok, ke. Meriton, ti ke informacion për Rozën para se të hyrat është tipo apo jo? Unë njof Rozën edhe informacione kam po arë sa më ka të regu njëtë ose kemi dhonë me ndim njën i tjetit ose që akum parë në media. Se informacion ma shumë ma thellë për jetën e saj private. A i ke të reguar, a i ke të reguar ti ndo njëherë Rozës për jetën të ndë? Jo, për, jo, sepse Roza nuk... Letemi halët e tua, për problemet e tua? Jo. Jo, okay. Roza Loarin tem nuk e njef, nuk e din edhe pse jom dane nga mami djalit, nuk e din pse une nuk jam pjesë familjes ime së vogël në Austri të dytë, edhe nuk din kur gjë për jetës time. Ajo që të bëm përshtypje është, pse, si me thënë, qasja ndaj njëri tjetrit është duke përmendur histori dhe njerëz ose kafsh në rastin konkret, të cilët nuk janë brenda asaj shtëpie. Do të thënë, kush ka qenë qëllimi i të dyve? Po e nisim fillimisht me Rozën, Meriton dhe pastaj me ty. Është e njëjta pyetje për të dy. Atëherë Ledion, siç doli dhe te klipi, unë personalisht me Meritonin jam munduar të respektoj marrëdhënien shoqërore që kishim deri diku dhe nga jashtë. Dhe Meritoni më ka sulmuar që në fillim të këtij Big Brother vetëm për t'i mbajtur anën Romeos, se unë Meritonit akoma kisha pasur një përplasje me të. Ndërkohë, shkaku që unë flas dhe të kap në pikë të dobët, sepse më kap është Meritoni, i cili kemi qenë obor bashkë me Gazin, kanë qenë të parët, Meritoni ka qenë i pari, duke prekur mua te pika e dobët. Tani, keni të bëni këtu me një Rozalati që nuk ka fmi, ka vetëm një nën dhe dy qenushat e saj që kanë ndruar jetë s'ka pak muaj. Kështu që pika ime dobët, ja nëna ime dhe ata dy qenushat që unë i kam futur në dhe. Nuk kam fmi, qenë të mi ishin si fmit e mi. Kur të bëj fmi, do ke mundësi të flasë ndryshe, të shoj gjërat ndryshe. Meritoni, mua, më kap, te pika e dobët, mundësisht edhe kemi qenë gjatë primit këtu ditë marte, ju keni qenë në publicitet, më ka ardhur është ullu këtu afër Romeos, dhe vetëm më fliste, fjalë që unë nuk dua t'i përmend për qenin tim, nuk dua të përmend atë komunikim të shëmtuar që më bëri, duke shpifur të kam parë me sytë e mi. Po, e vërtetë. Ti e ke... E pranove edhe vetë. Gjatë videot atje... Shiko, disiplina është tjetër gjë, nëse unë i disiplinoj qenin tim, është tjetër gjë, po ti nuk kesh parë mua, dhe është tjetër gjë të thuash, i ke gjuajtur me shpullë të byqa qenit, dhe është tjetër gjë të thuash, ti e ke rrahur qenin të në ti rrethëshën të ndë. Roza, kam një pyetje, të njëjtën gjë për qenin të ndë, ta ka thënë edhe Juli, nuk e pasur këtë reagim, kur e ka thënë Juli... Juli t'ja kam bërë, jo, më
mos u fut aty dhe e kalon me aq. Faleminderit shumë. Ja kam bërë me gisht. Unë kam thënë e kam lexuar në media, kurse meritoni ka thënë kam pa me sytë e mi janë dy gjëra ndryshme. Dhe e kalon me aq, momentin që i kam thënë mos u fut aty. Pranoni mendimet. Kurse mos fol lutem. Meritoni ka vazhduar dhe ka folur shumë shëmtuar, duke prekur mua tek një plag që e kam akoma të pambyllur, s'ka zënë kore akoma. Dhe kur i kam zënë be për nënën time, i kam zënë sepse bën pyetje seksuale ordinere në një orar të papërshtatshëm, gjë që unë i ignorova me menefergizmin tim, sepse nuk ndjek, sepse s'është në karakterin tim ajo lloj gjëje. Paskas që të tjerët reaguan shumë shëmtuar si i bën ato lloj pyetje. Meriton. Unë kam një akumulim, e njëjta pyetje që kishim me. Kam një akumulim që shkoi në këtë pikë dhe e pyes meriton. Sepse është sy për sy, dhëm për dhëm. Po, çasja jote sy për sy, dhëm për dhëm, u kuptua edhe nga filmimet që sapo pa. Meriton e njëjta pyetje. Unë vazhdova me Rozën duke fol për muhabetin brenda lojës dhe brenda shtëpisë. Roza ishte ajo që doli në një nivel tjetër të lojës. Po unë ndërprerva, Ledion, unë dëgjova. Po, meriton po të dëgjojmë. Edhe ja bona dy gjëra me dije që është betu për mamin e vet, që s'ka më fol asnjëherë brenda kësaj shtëpie. Dhe e pyeta dhe dola të pyetja tjetër që i thash, pse e bone këto? A është ndoshta sepse ti je në nominim dhe ki interes për mua? Sepse ti mendon se e ka bërë për këtë arsye? Po unë mendoj që e ka bërë për këtë arsye. Po unë po dëgjoj ty. Lutna, unë po dëgjoj. Po e ka bërë për këtë arsye sepse nominimi e ka ndryshuar dhe kjo ka ndodhur. Kjo ja thash për shkak se ma ka thonë edhe mund momentin kur kom qenë në nominim. Ikim nga kjo, kthehemi te situata e djalit tim. Kishte qenë shumë më mirë Roza që ti brenda kësaj shtëpie atë misionin tënd cilin e bën, me bo edhe për anë të tjera pozitive, me mull, me pas në intervist, edhe me mpyt për familjen ti me mënyrë tjetër, për Larin, për nanën e ti, ti shadon për gjithje s'kështë qenë problem, kap, dhe për të tjera. Ndërsa ti vetë si tove, unë nuk ndërhyva, klutëm, nuk ndërhyva, klutëm, të lutëm, klutëm, lëndë vazhdoj, ti vetë si tove, Sashen, e ktheve, Sashen, Ledion, klutëm, se dëgjova, vetët si tove, Sashen, e ktheve historinë cilin e kemi mbyllë, cilin e tha Ledioni. E ktheve ti, Jetmiri është dëshmitar dhe mundet mi dhënë fjala. A ishi duke lozë me tokë këtu dhe hove vetë. Po, ka dalë klipi. Vetë ishe ajo që ma përmendet djalim. Më falë, qëfar qka duhet ty unë ai që i djalit tem pare, arri me djalin tem, a jetoj me familjen time, qëfar interesi kim brenda kësa loje? Ku e din ti qëfar kam unë brenda shpirtit tim? Ku e njef ti djalit tim? Qka din ti për probleme të familjes tim? Kisha qëfë të dhja dhe unë nga ty, me që në që ke ka që i përsosur ti. Ku e din ti? Sa i përsosur je? A e kom folu në asmi një se në s'kom folu për djalit tim? I sulmon, jo vetëm Roza, po që përme e një ka një diferencë këtu që nuk do doja të bëja një diferencim mes... sepse natyrisht dashuria është universale, nuk doja të bëja një diferencë mes atë që dikush e konsideron fëmijën e vet dhe një fëmijë humane, mirë po, diferenca e vetme është që në rastin tënd Sasha nuk jeton më, në rastin e Meritonit djali e shikon nga televizori dhe se çfarë flitet për të, po ashtu edhe partnerja vet. Do doja të kisha pak edhe mendimin e Arbrit dhe Orit, Arbër. Edhe gjatë kësaj jave, unë kam vënë re dhe kam bërë një krahasim, sepse ka qenë një qëndrim i dyfisht ndryshe kur Juli ka përmend Sashën për herë të parë brenda asaj shtëpie Rozës, nuk ka pasur të njëjtin reagim siç donte ta kishte këtë javë. Së dyti, tani po mos u fut aty dhe s'ka qenë Roza, un futem ku të dua unë se unë këtë punë jam këtu. E dëgjova siç ai ke thënë Julit, po nuk ka qenë njëjtë reagim, ishte shumë smooth radhën e parë. Kurse tani është shumë agresiv reagimi jot, edhe pse situata është po e njëjtë. Së dyti, ne nuk e dimë se kjo bën sens, sepse Juli dhe Roza kanë një lloj aleancë, ndërsa po kur kemi të bëjmë Meritoni dhe Roza, po kemi të bëjmë për një ngjarje, është po e njëjta ngjarje. Domethënë, o prekesh o nuk prekesh, nuk mund prekesh kur dush ti. Nuk mund të kesh dy standarde. Së dyti, tani ne nuk e dimë çfarë marrëdhënie kanë këto jashtë, po ka një moment kur thotë, unë e kam goditur qenin për disiplinë. Tani e ka goditur për disiplinë. E ka godit për dashuri. Ne s'kemi qenë aty dhe ne nuk e dim se në çfarë kushte është kjo ngjarje, sepse është një situatë që ka të bëjë nga jashtë, ne nuk e dim të çka ka përdorur. A ka element vërtet? Ka element vërtet për sa kohë ti e pranove vetëm klip që për shkak të disiplinës për topin. Tani, të vërtetën, më së miri se ne e dini ju dy se ju keni një raport nga jashtë. Por ka gjë më të ulët. Ku i dim në hallet e njerëzve që merresh ti me fëmin e tjetrit, mi gocë.
ku e dimni që halësh ka e njëtën e ti, si ka mardhënjet. A, do të justifikoja në qovës e ti, do ngrije pretendimin që je, shoqe e ngusht me ish barëshorten e ti, di nga brënda familje se si kanë halët, dhe i nje këto, po me të gjuar salafe fitit në pazar, ne t'ja ngrejmë si pretendime brënda shpis Big Brother me fëmijën e ti. Do më thënë, si merë për si për ta bësh të diskutim, dhe nuk e ke bërë në formën e pytjes, se këtë diskutim, e ke bërë që para dy javësh, kur ishte te dhoma e gjumit, te kervati ku për diskutoje me gocat, dhe te gocat nuk e bërë në pytje. Po i the, unë e di, a i nuk takon fëmijën e vet, a i nuk pagun detyrimet e fëmijës vet. Tani sot po na thu, unë e pyta, nuk i thash, para dy javësh të kam dëgjuar vet. Po, që e ke bërë fakt. Tani se ai ashtu mashkulli duhet si, do të thënë ti e ke të vërtetuar pretendimet, i ke të vërtetuar ato pretendime që vëthu. Atëherë me llafe pazari, nuk mund të ngresh pretendime për fëmijën e atij, motër dashur, vjen keq. Se këto janë llafe pazari dhe ti nuk po flet për qenushin aty, po flet për fëmijën e tij, dhe ai mund të ketë shumë hallë në jetën e vet. Brenda shtëpisë keni 1 milion situata se si mund t'i përdorni njëri tjetrit, por nuk mund përdoren kalamajt. Dhe këtë gjë është një pretendim që e kemi majt koherent për gjithë ju aty. Nuk ka të bëjë vetëm me ty, por nga kjo studio shpesh herë kemi thënë këtë. Si mund të ngresh pretendimet ti me llafe pazari? Ky nuk është kujdes për fëmijën e vet. Merru me gocë me lojën, ke 1000 situata brenda shtëpisë. Ke 1000 situata. Po jo me Roza, po mund të prekësh. Roza, mund të prekësh në disa tema që ne për hir të vërtetës realisht nuk e dim. Ne nuk e dim më modër. Lëndojm tjerët una që lëndoj. Unë do të dim arë. Ju bëni një diskutim. Nuk ndryshon kur thumet mirë. Ndryshon kur ja bën një lloj, kur ja thua një lloj. Këtë eksperiencë kam në jetë. O Roza, po çfarë prova shkemë? Ke përballë njëri. Ke përballë njëri që dhe sot sapo tregove dy standarde. Roza, edhe sot sa po të rëgove dy standarte, u tërhoqe nga klipi dhe the, unë nuk e kam akuzuar, unë e kam pyetur se çfarë raporti ke ti, ndërkohë që para dy javësh unë të kam gjuar që e ke akuzuar, jo në praninë e ti, tek dhoma bashkë me gocat, ishi duke i tregu gocave, se si sa i paftyr ishte kjo njeriu që nuk takon fëmijën e vet dhe nuk njeh asnjë përgjegjësi për fëmijën e vet. Ajo ishte, janë dy standarde. Ajo ishte opinioni im arbër duke marrë pasur gestin e tij që kishte bërë me Ripin, me gjitha vajzave. Ti thua që unë dëgjoj llafet e pazarit dhe i ngrej pretendimet atij njeriu të shtëpi. Qëndrohem, nuk e pse bën kaq të madhe. Aty qëndrohem, që dhe unë në nervozizëm, duke parë sa keq ishin goca, thash, goca, si dihet sepse ai që bën atë gest mund të jetë edhe kështu personi. Ke të drejtë në nervozizëm e sipër mund ta kenë. Roza ke thënë tekstualisht, ai është ky personi se unë e di shumë mirë mos më bëni me fal. Dhe mbas primit ju i shkove te Darka, ju vure ngjitur dhe nuk i jesh nda meritoni tu duke i bërë të njëjtat pyetje. Kështu që meritoni shiko, po më pyeste mbrapsht. Ju mund të doni të manipuloni shumë kënd, po për një gjë t'jesh e sigurt që publiku nuk e manipuloni. Mund na manipuloni dhe ne, po publiku jo, kjo është e sigurt. Kështu që le mos luaj me lëra fjalësh. Nuk kam asnjë koment më tej. Po pse nuk thuaj që meritoni vazhdon të vet mbas Darkës? Mund të them po pra. Thuaj që si u shqita. Sepse sulmi yt me birin e meritonit, po them, ka nisur po, që pa ta përmendur ai Sashën fare në asnjë rast. E ka përmendur. Ja, po pra, e ka përmendur këtë javë. Më ka sulmuar po, jo, me gazin. Po jo, Roza, se ti kishe inatin me Julin për këtë punë, tani dhe Juli sot e ke ortakun më të madh të lojës. Jo, është më përpara, kemi qenë jashtë. Dakor, bëj si të duash e di ti. Ajo që unë di të them është distancuam krejtësisht dhe publikisht nga të barazuarit të kafshës me njeriu. E do të thënë që secili ka pikën e vet të babën, secili ka plagët e veta, secili ka rëndimin e tij. Roza, nuk po të flas ty, një sekond, po shpreh opinionin tim siç ti bën. Duro. Unë distancohem, sepse kam patur shumë qenë e matë në shtëpi, vazhdoj të kem, dhe vërtet është që sa do i kam përjetuar si fëmijët e mi të dashur, në fakt, nëse kanë qenë fatkeqë dhe janë darë nga jeta, kam marrë një kafsh tjetër, edhe në një farë mënyrë dashurinë e kam zëvendësuar, po atë që e ndjejmë nga trupi ynë, edhe është pjesë e mishit, edhe është pjesë e mishit, edhe është pjesë e zemra ime. Dashuria ime e vogël, babai nuk e kam ashtu siç nuk e ke edhe ti, po nuk e gjej me vend që ta nxjerrë nëpër Big Brother dhe them se un jam gocë pa bab, edhe po bie ti kokës. Okej? Kështu që dua të them vetëm një gjë. Roza je shumë mirë, je fantastike, nuk kam gjë me ty. Je fantastike, je një yll, dijet e tua i di ti edhe i administron si do vet.
kam një gjë për të thënë. Vjen shumë keq për sulmin ndaj Meritonit dhe vjen keq që asnjë nga shtëpia, nëse për mikin, dhe gocën e Ledionës, po, pak me Ledionën, e kanë përshëndur të gjithë. Po, se nuk pati asnjë reagim të ndin. Dhe Ledionë më fal, jo, pse dua ta pyes se Ledionën e kemi aty dhe dua të pyes pse. Do të bësh një pyetje të fundit pastaj mbas kësaj. Po patjetër, po ku jemi? Patjetër, Ledionë. Dua të pyes ty, rasti yt është shumë i ngjashëm. Gjithë shtëpia, edhe ti vet, me të drejtë, u preke shumë, u lëndove shumë, e trajtuam si një çështje, e dënuam si një mënyrë komplet e pa hishme nga e përdorur nga Meritoni. Pse nuk reagove në këtë diskutim? Nuk ka patur as edhe një fjali edhe në qetësinë tuaj? Dhe aty gjërat qarkullojnë, edhe nëse s'ke qenë prezente, e ke marrë vesh si gjë? Jo, Ledion, unë nuk kam qenë aty prezente, madje edhe jam pyetur për këtë dhe kam thënë të njëjtën gjë që nuk e di çfarë ka ndodhur dhe për çfarë është biseduar. Edhe tek debati i parë që kam pasur për sa i përket djalit të Meritonit. Atëre, dakord, nuk e ke parë. Atëre më thuaj për këtë që the. E kuptova qartë, nuk e ke parë. Okej, e pe. Çfarë mendon? Absolutisht nuk jam dakord që të përmendet fëmia, unë kam edhe fëmi, kam edhe qenë edhe mace, por nuk mund të bëjmë krasi me njëri tjetrin. Pra dënon atë që ka bërë Roza, thua? Pa tjetër që po, edhe kur ka qenë Roza që ka arë të gocat, të këdhoma i gjumit, sa po e ka përmendur i kemi thënë të gjitha që jo vetëm aty mos prek, mos bëj krasim. Okej, okay. Ori? Plotësisht dakord, fëmijët janë fëmijë, por megjithatë nuk gjejmë vend që të gjithë banorët në shtëpi, nëse sherri edhe abuzimi i takon dikujt që ata nuk e kanë aleancën e tyre, çuditërisht janë në gjumë, në tualet, nuk ndodhen asnjëherë prezent në shtëpi, siç ndodhen me partneren e Meritonit, që sa Meritoni ka një sherr, edhe i përmendin fëmijën ha makarona dhe i kalojnë në fyt. Unë nuk e kuptoj këtë dashurinë. Sinqerisht. Se unë të fletë zdo në që tjetëri. Shkojnë të bëjnë aty letë. Se ti si e ba për qunin, duke qënë dhe vetë nënë, edhe ty nuk të lëvisë qërpiku, ndërko që ziesh për zdo të nxerë edhe ti ganë, edhe për zdo gjë që fluturon në qëllë të hapur, unë nuk e di do me thënë. Ori, se kjo nuk është një arsye tani që të vishte mua, ndërko që jemi diku tjetër. Kjo është një arsye që nuk jemi diku tjetër, se ishe pjesë ekipit, ishe pjesë ekipit. Unë nuk isha ditë, e thashe dhe fare qartë. Inisa je krenare për atë që apeti klipi jo, për vetën tënde. Jo, unë jam... A je krenare? Jo, nuk jam krenare. Se të ripi e kuptuam, ishe në gjumë. Po këtu, në tavolin? Më duket se... Do shta kanë qenë makaronat mirave? U shpreja... Jo, jo. Se të mira, të mira janë. Shiko, janë sa gjëra që në fakt, unë i flasë me Meritonin, ndoshta kur bjen për të fjetur, edhe unë nuk jam bërë publike. Por nëse bëjmë publike, mund të bëjmë me titra, fare mirë, edhe të bjerë i shpirtin pa që orit edhe ty arë për, nëse ke ndo një dyshim për këtë, nëse ke ndo një dyshim për këtë. Djenë darë kishit të zënë, nuk po diskutoni të, po diskutoni gjëra tjera. Edhe partijë në darë kishit prapë të zënë. Ori, po kjo është një çështje që më takon mua. Jo, së të takon ty, në takon të gjithë dhe si e në Big Brother, ty të takon kur jetë shpia jute. Se si e përcjellun, s'kemi ç'a bëjmë, na keni si e përcjellun, merremi me ju. Dhe se si e përcjellun marrëdhënien e ti, qoftë me Rozën, qoftë me Birin, qoftë me ish partneren, këto janë punët e mia. Inisa, meriton të bëj një pyetje. Okej, Ori e kuptua. Po është puna jote, mos duar trokit kur ne i themi Meritonit bravo që i den krah Inisas. Edhe që nuk e het poshtë. No, mënyra se si po e përcjell këtë situatë, po përcjell fare dhe po ta. Jo. Meriton, kam një pyetje, sepse është një kureshtje e shumë prej ndjekësve të këtij programi. Porna. Fakti që Inisa në debatet e tua më të mëdha, në disa raste nuk ka qenë prezente, në raste të tjera si ky edhe ku ka qenë prezente, thot fjali të llojit, shqyrzoi që nuk flisja me të, e të tjera si këto. Ja, si të vjen, domethënë, atë duket sikur nuk e ke mbështetje në momentet e tua të vështira. Sepse unë e kuptoj që ju të dy jeni bashkë dhe natyrisht një pjesë të kohës e konsumoni me njëri tjetrin dhe mbase arrini të sheshoni këto gjëra. Po kur e shikon në atë klip aty që e dashura jote ha makarona ndërkohë që ty të thohen 1000 të zeza, duket pak absurde. Po, është hera e parë që e pash videoklipin, fakt nuk të e pas në analizu ka që fel për shkak të dinamikës edhe ndjenjës cilën e kum pas që mu ka përmend djali edhe atëherët për rypin, po është një diçka që do e diskutoj pas prajmit me Inisën.
Okej, okay, Arber, kishe diçka për shtuar? Po, neve nuk është se na bie ndonjë gjë më tepër se ça vet kanë kërkuar banorët, se tre javë më përpara te lavanderia Ilnisa i kërkonte mbështetje Meritonit. Dhe me të drejtë, un i dhash të drejtë se mund të përfshihet dhe partneri kur ka diskutime, kështu që ne nuk po bëjmë ndonjë pyetje nga hiçi, nisur nga pretendimet e Ilnisës, po themi pse s'është e njëjta gjë, kupton? Kaq po ngrem një pyetje që që ekziston. E dhash përgjigjen. Që makaronat janë shumë të mira, kupton? No, nuk ishte kjo përgjigje dhe vjen kështu që je duke. Po nuk dhe përgjigje, çfarë ishte kjo përgjigje? Dhe përgjigje. Që se sa i ndjeshme jam unë e di vetë Meritoni. Nuk kam zgjedhur që këtë bisedë që njeriu kur është i ndjeshëm përfshihet. Nuk përfshihem në këtë rast, është zgjedhja ime. E flas vetëm për e flas vetëm me Meritonin, edhe nuk dua ta bëj publike. Në rregull. Vetëm sigurohu Ilnisa. Nëse do ta bësh publike, Ilnisa, vetëm sigurohu që kur ta flasësh me Meritonin, të lutem mos mbulo kokën me jorgan dhe mikrofonin ndezur, okay? Faleminderit shumë. Do doja një koment, jetë mirë. Ti ke thënë gjatë këtyre ditve, në një moment bas nominimit, që Roza nuk po bën asgjë në këtë shtëpi. Po. A ndodhi mbas këti komenti që të ndodhë të ky debat? Se kam tani qartë 100% momentin kur ka ndodhë më përpara. Po me gjitha të akti dhe mënyra se si vepron Roza, seriosisht janë të një ekstremi dhe reagimet janë aq të ashpra dhe lëndojnë aq shumë. Atëre, për korrektësi, një ditë përpara ju keni folur për këtë, jetë mirë ti ke thënë Rozës që unë nuk mendoj që ti po bën asnjë gjë, dhe po ta them se më ka ngelur në mendje ajo gjëja, ti thua... Dhe jo vetëm Rozës, për dhe të tjerëve aty, ti qohesh në mëngjes, pi kafen, pastaj lyp buzët me buzkuq, pastaj flej një gjumë pas dite, pastaj bën një xhiro nga pishina, shkon flej gjumë prap dhe ky është Big Brother i jot. E qartë, unë këtë kam konstatuar gjatë qëndrimit këtu. Aktivizimi Rozës ka ndodhur javën e fundit, nga momenti... Po të lutem, moj më litë flasë, po më litë flasë, që qatë bëjë problemi im, pëse s'më lëtë të flasë? Oj, po dhe u porositën që kujdes, lini, dëgjoni, bëni, po tregoni pak njërzot. Ideja e asaj që unë i thash është sepse unë kam patur mundësin dhe fatin që në ditët e paraqyre të isha lider i shtëpisë. Dhe bëra një vlerësim të punëve, të angazhimit, e curisë që ata bënin në shtëpi. Dhe unë e vura re që Roza ishte një nga personat që angazhoi më pak, kjo nuk erdhi nga hiçi. Në të njëjtën kohë tani, ndodhi dhe kjo situata me Meritonin, po ndodhi një situata koma me e rëndë me Eglën, që nuk jepet zë kësaj gjëje dhe unë nuk e kuptoj, dot se si një njeri mund të ngrihet me mendje të ftohtë të presi fotografi. Kjo është e rëndë, por ku do në bërë... E diskutuam atë në kone debatit me Riken. E risjel në vëmëndje, sepse një plus një plus një, unë shikoj Rozën... Që nuk ishte as pjata jote, se kuptoj kur dhëmë për dhëmë, kur të takon të ty, po dhëmë për dhëmë për Eriolën, pak të çuditshme. Ishte e tronditshme, plus edhe se cili nga ne ka personalet me... Me Eglën. Këto janë akte ekstreme që duhen. Okej, unë do doja që Meritonit më bashkoj në dhomën e rrëfimit. Hey Meriton. E që kemi Lëndion? Si e? A jeni mirë, krejt? Ne jemi mirë, si që na pe, mundohemi të jemi të lumtur, të gëzuar. Natyrisht edhe jo gjithmonë ja dalim, sepse shpesh përfshihemi shumë në ato gjërat që ndodhin brenda shtëpisë dhe ngarkesën tuaj emocionale e mbarimi qik me vete. Pa jo që po mendoja është që sa ke ndryshuar ti që nga momenti që ke hyrë brenda shtëpisë deri tani, duket sikur janë dy Meriton të ndryshëm, ai Meritoni i fillimit që nuk i hynte gjëm në këmbë dhe mërzitej se unë nuk i jepja fjalën, në një Meriton i cili është, ku diu, më i qetë, disi më... Çdo ditë e kum kuptu më brenda kësaj shtëpie që rritemi, e kuptojmë vetën,
edhe i pranojmë gabimet cilat i bojmë, dhe jam shumë e faqen në këtë eksperiencë të pakten kum kuptu vetën si jam, çfarë bëj dhe çka dua të bëj, dhe kum marrë si shembull për me mësu, që nesër mas nesër, kur dal nga kjo shtëpi, me qenë shembull edhe për familjen time, edhe për shoqërinë time, edhe për punën që e bëj, dhe ju jam në njës një herë, ti le djënë gjithë startet edhe eksperimentit të Big Brother. Me i tonë ti, si shumë aty brënda, ke bërë gabimet e tua, ke marë pastaj atë që merët për bënë gabime, mirë po, e rëndësishme është një riu të mësoj dhe të përmirsohet nga gabimet. Për mendimin tim, kjo është fitoria më e madhe në një eksperiencë të tillë, pavarësisht se sa ecën. Mirë po, ajo që dua të flas me ty është fakti i ngarkesës emocionale që ke patur më një herë mbas atij debati që kishe me Rozën. Po, për djalin. Di që je futur brenda dhomës që je tani. Disa herë dhe ke qenë shumë i ngarkuar. Po, disa herë Roza ka përmendë ka kthy historinë time të djalit. Pas një Roza s'ka qenë ajo që më ka nalë edhe me folë për mu, edhe për djalin tim, sepse se din as pse e kom largë, as pse ju më dohon, ose as qka bën djalim dhe qka luftoj une për djalin tim. Unë do doja meriton që të shikonim po, klipin e rëfimit tënd. Po, me knatësi. Dhe më pas fendiri, do të flasim prapë. Po, fendiri. Nuk kom shumë emocione kur flas për djalin tim, sepse ka shumë ujë që s'ja kum një se kum pa edhe se kum pa asë në kamerë, asë nuk e kum prej nga afer. Lari ka linë në 15 korek 2018. I ka pas printe vetë 22 vjetë kur e kanë kuptu që kanë mu bo print. Unë s'kom qenë kërë më ka një ndjallë. Për herë të parë, ja unë dë gjuhë zonën veç për mes telefonit. Për shkak se s'kena pas viza dhe s'kena mujtë me shku. Me unë thurë edhe me qenë afer gjatë lindjes së ti. Kërkoj falje që s'kom mujtë me qenë pjesë e lindjes zjallit. Për shkak të pandemijës dhe ca problemeve që i kena pas unë e mami vetë, unë e kom taku djalin për herë të parë, kër i ka pas 2 vjet. Folim pastaj. Më bekon shumë shtirë me forse, po kthena në emocion. Takimi i parë, i vogëlosh kacorel i bukur. Nuk kom pas probleme me mamin e djalit edhe. S'boj me tregu veç. Vesh nëse kishar djalit tani mamin vet, nëse do të ndonë. Se për mu s'kishem problem, po mamin vet s'do të pashta. Edhe du mi thane gjesës më falë që ndoshta s'kum qenë më i miri, edhe du me të falenderu për Larin, kështu që falenderi shumë që kujdesesh për fjallin tonë. Edhe pëse unë e s'kam kontakt me ty të mirë, por prapë se prapë djali gjithmonë ka qenë ai cili na ka mbajt në raportin tonë, kështu që falenderi. Po, ka mujë që se di si është, në dhe aspektin me dita është mira, ka thonë ai fjalla jo. Dhe ka ata e ca ka avancuve dhe madhe në ka marrë. Mirë kështë të qemi dhe me pa paka në i video në i senë, pas kontakt s'ka kërkosh me mamin e vetë, kështë që. Po në fakt të nga marrë shumë madhe dhe uroj një dit Lari do bëhet burë. Pastaj kam e kuptua dhe ndarjen tonë do ulemi, ndoshta do jem taj cili do i kërkoj falje për shumë gjëra,
do mundohen të jem shembulli mirë për djalin tim dhe është gjithçka për mu. Çdo gjë që e bëj për Laharin dhe njerëz që i du mas shumë ti. Meriton, unë e di që to janë gjëra të jetë personale edhe më ndalo ku të duash ti. Më thuaj që kaq mjafton edhe okay. Unë do të respektoj pa dyshim. Toja të dija, marrëdhënia me nënën e Loharit, si ka qenë? Ka qenë se ti the, kemi qenë të dy shumë të rinj, 22 vjeç. E vërtet. Të rinj pa filluar jetën akoma. Po, na jemi njoft si 17 vjeçar, edhe kemi pas një dashni shumë të madhe mes me edhe mami djalit, që quhet Egesta. Pastaj në moshën 22 vjeç e kuptum që kena mu bo bab, që ka mu bo unë e bab Egesta mam, prind, edhe me 23 vjet u bona bab edhe aty fillun problemet shumë të cilat i patëm mes neve si qift. Sepse unë si i ri fillova, ndërtova diçka brenda qytetit tim, vendit tim, e Egesta jeton këtë në Austri edhe kur erdhi djali në jetë, problemi ishte ku të jetonim. Unë isha i cili s'kisha pasaport, vizë, siç kanë qenë problemet tona. Ajo vendosi që me qitë edhe kusht, o duesh me ardhë në Austri, o në Zvina. Edhe kjo ishte arsyeja pse edhe unë ndam, sepse unë për një jetë më të mirë, për djalin dhe punën cilin e ndërtoja, ma i sigur të isha me jetu në Prishtinë edhe me ardhë djali me mamin me jetu bashkë me mu. Pas ta saj tani fillun edhe problemet tjera cilat i patëm edhe. Kështu vazhdoj historia jonë dhe ndarja jonë. Sa shpesh e takon djalin në vitet që pasuan? Me thënë, në klip thej që nuk e kam, nuk kam qënë aty kur ai lindi. Në fillim e dëgjoja vetëm nga telefoni. Kur e ke takuar Loharin për herë të parë? Unë e kom pas një vizë dy ditore, që kom pas me prezentu një festival, edhe më falë një se emocione. Edhe dështoj festivali, me facin kishëm për me utu, edhe unë u gëzova që dështoj festivali, sepse kisha prej lindjes, dy vite që se kësha pa djallin tim as një erve që kësha dëgju zanën prej telefonit. Me atë viz dy ditore, u tova prej në Zvicër, prej Zvicër shkova e takova dhe e pash një kaqurel vogël. Më bëri gjithashtu... Më meriton vogël edhe ato ishte era e parë që e pash. Më bëri gjithashtu për shtype një fjali kur ishe në dhomën e rëfimit që pyesje veten a ka folur, a ecën. Ndërkohë që Luari është 5 vjeç. A ka diçka shëndetësore që nuk shkon me të? Meriton. Po, më dëgjoj Ledionin. Arsyeja pse jam brenda është për shkak një kauze, së cilën unë se kum fol asnjëherë me banorët e shtëpisë. Lori
është njëni prej fëmijëve të tjerë që është me autizëm. Edhe kjo ka qenë arsyeja që ku marrë në këtë shtëpi që nëse fitoj gjysmën për djalin e të tjera që kanë fëmijë të tjerë që janë me autizëm. Është 5 vjeqë. Edhe si fëmijët të tjerë problem folur edhe të tjera detajet. E di, e di. Fatmirësisht jetojmë në një kohë që problemet e spektrit të autizmit janë shumë më të njohura dhe shumë më të pranuara se sa vite më parë. Edhe po ashtu terapitë janë shumë më të avancuara. Dhe unë kam parë mrekulli të ndodhin me fëmijë që i takojmë çdo ditë. Kështu që kjo është një pjesë fantastike, fakti që e ndave me ne është një gjë fantastike për të kuptuar atë që nuk para ndodh në nuk para ndodh me ne shqiptarët. Dhe nuk do doja asnjëherë të ndodhte në këtë lloj mënyre, nuk do doja që ti ta tregoje këtë histori i ndikuar nga dikush që historinë nuk e njeh, po që flet për djalin, për historinë, për kjo është forca e Big Brother, meriton, nuk është tek debatet. Nuk është tek kjata që thyhen apo tek skemat. Forca e Big Brother ka qenë dhe do jetë gjithmonë që të marrësh guximin për të thënë ca gjëra të cilat nuk do t'i kishe thënë kur në asnjë moment dhe në një asnjë kontekst tjetër. Që që uroj që të marrësh forcë, unë gjithashtu shfrytëzoj rastin që nëse Lona e Loharit është duke parë Big Brotherin, dhe nëse ajo e shikon të mundur dhe shikon si diçka të bëshme, unë e kuptoj dashurinë e nënës dhe e di që Egesa ka qenë shumë hermetike kur vjen puna për qasjen që duhet të kishte ndaj kësaj zgjedhje të Meritonit për të futur dhe për të jetuar në syrin e publikut, edhe për të ndarë dhe këtë histori mbase me cilën natyrisht ajo do duhet të bashkëjetojë në një sens. Po uroj shumë që ta gjej brenda zemrës së saj forcën për t'i dhënë një mesazh, për t'i dhënë një sinjal, për të treguar që qërat mund të jenë të rënda vetëm nëse ne i rëndojmë. Gjërat në fakt janë të lehta. Dashuria është e lehtë. Dashuria është e lehtë. Shumë. Shumë. Por në fakt, gjeratin prapë, mi kërku falje edhe për çdo gjë që është ndi keq, që s'kam qenë ndoshta prezent ditë lindje të tjera, po uroj që e gesta ka me bo matë mirën bashkë me mund, sepse edhe unë e dua të jem pjesë në jetën e djallit tim, sepse kemi të përbashkët. Qëfar do qoftë, Lari është djallit im edhe unë du me kom pjesë edhe du me qenë pjesë zhvillimit ti. Edhe me du mu në pjesën tjetër pjesës. Shqo që do i kërkoj edhe publikisht. Milan Ana është pas problemet edhe në malon pjesën, gjysmën e pjesës time, afer me e. Meriton, falenderoj shumë që ndave me ne këtë histori, uroj të jetë një histori, të tregoj një histori fantastike të një zotrie të letrave që quhet Edmond Tupe. Edmond Tupe ka bashkëtuar me djalin e tij autik për vite e vite,
dhe është ndër pionerët e atyre që e ka thënë këtë gjën haptazi me një lloj force dhe një lloj dashurie, sepse kjo është e vetmja mënyrë që ne mund të bëjmë përpara, duke i thënë gjërat. Dhe jo duke u fshehur mbas gishtit. Dhe ndonjëherë gjërat janë të vështira për t'u thënë, po kjo, në momente si këto, ndajmë nëse jemi frikacak apo jemi të guximshëm. Të ftoj të kthehesh në shtëpi. E natyrisht përfitoj nga rasti që të gjitha tyre të cilët e shohin këtë program edhe kanë një fëmijë me një nga të shumtat e spektrit autik, do doja shumë që t'i dërgonim virtualisht një përqafim edhe t'i thoshim që nuk jeni vetëm, ne jemi për njëri tjetrin, kudo, në çdo kohë. Okej. Ndërkohë, do doja shumë në këto çaste të falenderoja një nga partnerët tanë më të rëndësishëm dhe më serioz, Vodafone, rrjetin më të vlerësuar dhe certifikuar nga disa institucione ndërkombëtare. Vodafone, rrjeti numër 1 në Shqipëri, që nuk të lë vetëm në asnjë çast, kudo dhe gjithmonë me ne. Shkojmë pak çaste në shtëpi dhe pas pak publicitet. Qëndroni aty. Je një burri fort edhe një gjë ta kesh sigur do jem e para që do reagoj nëse ty të përmendet djali jot. Faleminderit. Faleminderit, vlerësoj. Ta zëm. Je po gjithë kuq kurcan. Më qërë, më qërë. E i fort. Më njërë shumë. E i fort. Më njërë. Së të të mja lërët më da. Va, blajbë shtak. Blajbë shtak. Ja, danke. Qërë thimi. Më njërë. Më së palë bu, ke për shumë e sot. Më njërë shumë. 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 Më njërë. Do bëhet më mirë. Besa, do bëhet më mirë. Faleminderit. Edhe për ty dhe për djalin. Të ndjej shumë, vllai ka... Të birin, që është vjetë kështu. Të ndjej shumë. Forca, forca zemë. Forca. Forca. Të vjen keq me jeton, nuk e dija këtë informacion. Si që t'jam shpeguar dhe vetë kënë ke akuzuar, po më kështë të thë një fjallë vetë. Së është momenti, Roza, t'lutme. Një fjalli, që është e viza, është Rozë, kam pas mundësis, kisha nga cë mu mo. Nështë të zja, kërkohë, fa. Nuk e... Faleminderit shumë që më të ndjekur Top Channel dhe faleminderit shumë që ndishni këtë program kudo që ndodheni edhe në faqen tonë të YouTube-it, në shkruani nga gjithandej, në e bëni zemrën magë vërtet. Do të shkojmë në shtëpi tani, sepse kemi një surprizë të bukur për ta. Yje, jam sërish me ju. Dua ta nis këtë pjesë me dhurata, kështu që jeni me mua në dhomën e surprizave. Kemi surpriza të bukura për të gjithë ju. Ja, të kjanë dhuratat e personalizuara të Argjendarimi Luna. Me një eksperiencë rreth 20 vite në treg, zbuloni shkëlqimin brënda jush me Argjendarimi Luna, aty ku çdo burr tregon një histori dhe klasi, eleganca bëhen bashkë. Shkëlqimi e momenteve tuaja të arta, magjia e Argjendarimi Luna. Juli e ke për vete, është, jo, se Miluna ka edhe për meshkuj, edhe për femra, po shikoj që... Po, për mu si duket është. A? Falenderoj Milunën. Super, jo, shumë mirë. Po, për e mbush pyqet me... Po, pra, po, pra, po.
deri nga fundi i show-ut, nëse do vazhdosh të rish aty, do e kesh deri ke bryli atë me byzylyqe. Dhe natyrisht, kush ka ndonjë mendje për të bërë ndonjë propozim të caktuar për ku di unë çfarë, mund të kontaktoj gjithashtu me Milunën. Ti propozoj me Dionës unë. Aman të keqen. Propozim për shoqe zemre. O, oh, Egla, ta gëzosh, ti gëzoni të gjithë juve, mund t'i merrni me vete dhe të ktheheni në dhomën e ndenjes. Ti gëzoni. Ne ori prap hiqë. Veroren e mora. A, e more veroren ti, po ha ku? Po, deva dhe për ju, po mi mori në besa. Shi. Po si mori, unë t'kam thënë, kur ble verore, mos kalon nga mbesa, direkt ke ne në spektakl. Unë s'kam verore. Thjesht më vjen keq për atë dallëndyshen. Dallëndyshen që s'di si do e ndërtoj folen pa verore, po. Hajt, do bëj si do bëj. Atëherë ju e jam sërish me ju. Dhe me që folëm për errësirën dhe falsitetin, do doja t'ju tregoja një tjetër klip i cili në këtë rast përfshin edhe Romeo. Ne shohim bashkë. Romeo, kam marrë shikleta që në vesëm. Po, në bje shumë keqë. Ateja të shikje, pikë shumë, unë shkatërojnë. Trishtim, sepse nuk arrita do të kur t'ja transmitoj qëfar ndjej. Kom dyshimet e mija që për një me, është ashtu që shtojnë krej shpia. Su në ftyri, thëmë sene, unë jam shumë e drejt për drejt. Unë njëtin se anja shpjegoj, disa e së të kuptoj. Unë i thash, ja je ignorante, ja se din gjuën. Gjo. Ja, nuk e di që a mund më kon problemi, vla këtë. Hejdi, qëtash? Hejdi. Që më ka nominu po flas, mos mirë njose. Mas kësaj, besoj që as një vajzë shpis nuk kom ju afru me nejtë në ta. Që mua, vla, të më thonë për ty, valaj që e migja, vla. Po që e vëzës më plas zëmra se duroj dodo, vla. Shvaloj është to, bo. Pest. Ma të flasë për ty se duroj dodo. Benë së të gjatë? Pa. Që më në ati njëri është këti për balë, ta ha, e u tonë. Garantje këtë gjeluzusë zbonë sens. Mere Romeo mojë për vetë. Unë duke ka kaluat. Unë e konsideroj si vlo njëri. Fiksa do tipa që gjeluja. Mu duke më duhet njëri. A do tipa që gjeluzoj. Këto lojnë ato. Ti jetë u bëllojnë. Vesë. Edhe qa boni kjo? Është me edupsu Romeon, me akput një kra, se unë i kumë nejtë kretë kohë në ofër, gjelozën në mu edhe Romeon që kina një pa raporti shoqënor dhe asë gjëmë shumë. Dhe unë si ajdo të përsh njerëzën. Ka pas vetëm sulme. Shiko, nuk më kupton, të shi unë nuk qatë të them tani. Nuk është vesa targeti. Targeti jotë nuk është vesa. Dhe unë lidhë situata që më fillim tani. Në atë levizje, targeti isha unë. Si mund t'jesht ti targeti? Unë e kuptoj dyshimin ndaj meje, po. Ka ish largë, mos shko. Duke më vërë ma në ciklet. Se me atë gocën më njëmë poshtë gjithë, se kam të shkori jafë. Nuk e prisja të hipë të poshtë gjitha për këtë gjo. Vazhdojnë të me lëndoj se nuk është se ikën emocionet ashtu, por që avash avash dojnë pranoj, është e prishme nga një njëri që s'ka besim të ty, që ka 20 ditë të tashme që s'ka besim, shu që është okej. Nuk është përgjësia jote, e kam bo unë. Thjerë se kam ato mlefet e mija. Po pra, dhe mlefet e tu janë shumë mëndërës me të tjere se nëndër. Mirë, mendoje si të duash, disi është puna po jetë ti targetim. Për Romeo më vjen keq se ai është e ka marrë aq seriozisht këtë lojë, edhe kam frikë se nuk as nuk ka, as nuk pi, nuk është mirë, po lufton me nervat e vetëm. Hedi shnoshe, Romeo thahet, duket se ja ka pirë gjakun, ja ka pirë energjinë Romeos. Mund të them faleminderit për gjithë momentet që më ke bënë të afërt, dhe vetëm një herë që më ke bënë të interesuar. Çfarë lojë shkëm? Çfarë lojë shkëm? Në çift. Po mi më shkëm. Po ta kërkon jam bashkë. Po s'ka në me mi shku mra, pa tjetërës më bërë. Po të me i situatë, mërë vla? Në situatë kuj të më vimë? Të hejdit. Vesën qëtë? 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 Vesën qëtë?
pretendent përfitues. Atë vjen tash i noti, lloji, po, i këti, po, po, me dal, po. Dhe fitues është... Dhe... Nivel muskular është në kur, testoja është në kur. Po protagonist, është lidhë zemra, se s'flasin kot, ne është lidhë, ka zgjedhë modalitetin e romancës e do publiku këtu. Kanda gjithmonë do të mbroj, kanda gjithmonë do të lapsirë, dhe unë minimalist meritoj një shpjegim. Unë së tregu mua nuk njën ty, për ti dolojëm shumë zme. Jo. Ja. Jo. Më beso. Jo, bra. Më beso. Po jo, bra. Ka jurë tu për të bëllojëm, po bëllojëm. Po nuk duhet të më thotë kundër, unë i urej gënjeshtrat, dhe të më tu më vjenin atë. Dhe unë e di qa shofë që e vërtet. Ti nuk je vetëm. Ti do t'i është vetëm. Unë prezendant përfitu lojë, po, i këti, po. Po, e mban më afër, sepse e ka shumë shoqe, e ka shumë xhan. Kurse mua nuk nga ana tjetër nuk ka gjë, është jam njëri që tek i cili ai s'ka besim fare dhe është normali që do ma jetë afër dhe të vazhdoj ta maj afër. Boj që të dojë, mu nëse ajo është mirë, jam mirë dhe është okej okay, kështu. Nuk e qa bërë. Le gjena të flasën e para, para se më... Më janë njësë të gjithë. Atë flasën e para, para se më janë njësë të gjithë. Pa tjetër, nëse do. Me gisht ka onë. Po. Atëherë, a reagimi për Romeo që i kom thonë e Riolës është i ka fitusi që a bënë, ju në konë me nerva se nuk e kom ditë a janë të bëhë këta dytë lojë, se ka njerë më doke që janë qift, se më së më konë qift në indojnë të pak të në krevatët. Po kjo është një gjë që ka thënë Liami. Du me zbëllu, veç pak, du me zbëllu atë unë bashkë me ju, a janë alo qift, janë të bëhë lojë të më qeftë në qift, apo është Hedi që vëbën lojë me Romeon, mu dhe të tjerët. Më falj, Ovesa, po ti e një Romeon dhe ti e vlerëson Romeon, të pak të në kështu thua disa herë. Unë vlerësoj, po. A nuk ja bëje do të këtë pyetje direkt Romeons, po du të diskutosh me Eriolën? Ja, kom bo, e kina bo mu abet. Dhe a i të ka dhenë përgjigje, nësa a i të ka dhenë përgjigje dhe të ka thënë atë përgjigje që të ka thënë, pse duhet pastaj të vësh në pikpyetje përgjigje në Romeons? Më ka thonë, mos e falj, po ka në ardhë mra pa këto. Më kanë thonë, mos e falë, mos e falë, edhe e kumë nalë, si mua bretë, tani është Hedi në lojë. Romeo, a të duket vetja dy fishi tradhtuar, si të duket vetja kur shikon këtë klip? Nuk e di qa... Unë kumë reaguar që nëse i kom dëshimet e mija, nëse do në nuk e du, nuk e di qa të... Unë nuk mendoj që kam do një fajnë. Qa të mendoj më. Është nga të dyja, anët, do më thënë, ma më duke si kur gjatë gjikë se e kojë, unë e kam fut kotë, për të dyja palët, edhe këtë ndjesi kam. Qoftë të këvesaj, qoftë të këjdi. Unë e besoj që, unë nuk isha të, nuk ishte vesa targetit e ka i nominim, sepse dhe këto prapaskena që po dalin, janë prapaskena që po shofin sot, dhe si janë parë më parë. Mendoj që dhe besoj që targeti jam unë, siç sot besoj që mendoja se kisha një shoqe dhe se kam. E ki fjallën për mu? Gjerat, po, pa tjetër. Ta shpjegova dhe njëherë. Romeo. Gjerat janë shumë të thjeshta, unë nuk dua, mua nuk më pëlqejnë justifikimet. Mua nuk më pëlqejnë justifikimet. Gjerat janë shumë të thjeshta dhe ato video që... Okej, nësë unë dëshoj që ju dhe një të bolloj. Keni fol gjithë kohës, nuk kam ndërprer, asë edhe njeri, në bilet duat themi në mbrëma. Nësë unë dëshoj që ju dhe një të bolloj, kam plëtsisht të drejtën me dyshu të ju dhe. Të lutem, momenti që kam fol me ty, dëshoj ta jo. Të lutem të flas. Dhe momenti që unë poria jashtë dhe po t'i gjoja. Dhe ishte pjesa që unë bëjmë gjak për ty kur të gjoj që njerëzi flasin për keq për ty, ka qenë pasi unë i kam thënë Hedit që jam unë targeti. Dhe dua që t'jemi që të gjithë dhe qartë për këtë. Por, unë e di që a shofë dhe
ka mbrojt një shoqe mendoj që nuk e kisha. A dhe unë të kam brojtë ty, nuk e kam, edhe s'du shumë ma muhuat. Nuk ta edhe, nuk ta edhe kur poshtë, që kur kam qenë këtu me 7 veta, ke ardhë, ke ardhë, më digjo, po me li të flasë, po me li të flasë, më kam ndërprer asnjë herë tani. Duna me reagu, edhe me folë. Nuk kam ndërprer, nuk kam ndërprer asnjë herë, të bëj analizën time, të lutem. Ajni të bëj lojë së bashku, edhe normalisht, po të lutem, të bëj analizën time. A mund të bëj analizën time? A mund të bëj analizën time? Sa jetu vazhdo, në momentin, ju lutem, folët bashku, unë s'ju ndërpreva. Në momentin që unë ja di vesës, sepse e para kemi qenë fillim, unë vesa Arta Alisi. E dyta, kur ka qenë pjesë e situatës tu jashtë, po flasë për situata që kam pas shumë afër, vesa erdi dhe mori, dhe më kanë ndëjtë në kokë, dhe këto nuk ja e do të poshtë, nuk do ja e kur poshtë. Ka qenë momenti që unë i kam thënë shkoj që ndroj e i ditë afër, dhe ka bërë, dhe nuk ja e do të poshtë. Dhe këto të dy momentet që janë shumë afër njëra tjetrës, më çojnë mua në mendimin dhe në, le themi, në përfundimin që nuk është vesa targeti, jam unë targeti. Dhe unë e mendoj atë që realisht tu në shtëpi kanë kaluar ca ditë shumë të këqija për mua dhe për Edin. Shumë të këqija, me njerëz që se kanë përmbajt fare veten. Romeo, me këtë linjë mendimi, a të shkon mendja që Heidi është duke bërë lojën e kundërshtarëve të tua aty brenda? Këtë analizë doja me këtë fjali do doja ta mbyllja gjithë analizën time, po doja të shkoja deri në fund. Dhe po thoja që ne na kanë bërë, na i kanë çuar fytyrën në tokë, na i kanë nxjerrë mushkrit vendit. Nuk e di, s'kemi fjetër atë. Unë s'kam fjetër atë, kam, mund të kem 2 javë, 3 javë që nuk flet atë, më del gjumi natën dhe pa arsye në një. Dhe, ku shof disa njerës që nuk i shof do të me sy këtu në shpiri, dhe ti jepet karta në dorë, që ti ti nominosh edhe format e nominimit ne i dim shumë mirë si funksionoj të brënda, dhe për para se, unë funksionoj me ndjesi, unë funksionoj me ndjesi dhe me nuatja, dhe për para se Heidi të bëj lider, kemi qenë te krevati, ka qenë surpriza, nuk e di se kujt këtu. Dhe kam parë dhe u a them në sy dhe skandal atje, nuk kanë dalë fare te klipi dhe nuk vjen keq u a them në sy gjithë. E kam parë Heidin dhe i kam thënë, sepse ma ndjente. Dhe kur ke thënë Ledion që ja zë vëni Romeos, tash po do dalin. Këta dy njerëz do dalin nga shtëpia. Pra, dhe ti i ke thënë tek dhoma e gjumit që un kam një parandim. Ishte surprizë Francesca. E kam parë, e kam parë Romeo. Ti i ke thënë Edit që un kam një parandim që ti do jesh lider. Do jesh lider. Kam parandim, do jesh lider dhe i thash, kujdes është sepse duke vënë peshore sa keq na kanë bërë disa njerëz tu në shtëpi. Pra, aty un ndjeve i tradhtuar. Në momentin që asaj u dha mundësia, i thash është Lediona në nominim. Kemi është Lediona në nominim. I thash vetëm kaq, sepse un Ledion e dua jashtë. Po. Sepse mendoj se Lediona pa të futur në bisedë, mendoj se Lediona ka bërë 1, 2, 3, 4, siç mund të ketë bërë tjetra. Po. Dhe në një analizë kur i vendos të peshore, ai s'ka bërë vesa, te kjo peshorja peson është me gram, nuk është me ton. E ke shumë gabim te kjo pjesë. Prit, më lini të flas, folët ju dëgjova. Dhe në momentin që bëhet nominimi, them, po dale olla se dale se tjerët nga ka ngrënë mëlqim të brënda, Allah. Pra, kjo ishte mendimi ytë prej fillimit, jo atëhere kur erdi Vesa dhe të tha që... Pa tjetër që po, që po, pa tjetër që po, prit. Për pos kësaj, po ja kam thënë që të krevati, më qa thua. Po, po, për pos kësaj... Nuk i dije se këtë do nominon të kur ishte të krevati, për në. Për pos kësaj, kur janë zëndë të dyja, me njëra tjetërën, unë në këtë shpi, përveç se me meritonin, në fillim, që kanë dashtë i ullë gjakrat, unë me Heidi nuk e kam bërë me asë njëri këtu, mos uzime këtë. I kam shkuar ty, të kam thënë, o Lali, qa keni, unë jam konfuz të kjo situata, se nuk ka arsye, se të zjeni. Neve nuk flasim, se të zjeni, po zjeni për një gjë kot. Njeni duke u zëm për një gjë kot. Si ishte kot, nuk ishte kot. Dhe kjo gjëja është fryrë. Kjo gjëja është fryrë me qëllim. Kjo gjëja është fryrë. Heidi. Romeo, kam dy pyetje. Si fillim, a ka një... A ke një misi tjetër aty përveç Vesës, apo nuk e konsideron ma as Vesën si shoqen të ndër brënda shpis? Jo, nuk kam. Jo, nuk kam edhe ndoshta... Apo të...
apo të dëmton Heidi lojën tënde në shtëpinë Big Brother? Romeo, është kështë kuptim. Ledion. Unë nuk kam dash kur që as i bëjmë penges, as ta dëmtoj, as ta prek emocionalisht, kam pas përgjegjësi që nuk më takojnë. Por unë i marë se i ndjej. Dhe një herë, vetëm një herë, ta vendosësh tjetrin për para vetes. Vetëm një herë, kam kërkuar. Vetëm një herë. E kam bo. Vetëm një herë. Vetëm një herë, më li të flasë. Vetëm një herë. Vetëm një herë. Sepse unë mendoj se të duash njëri, është ta vendosësh për para vetes. Mendimi im. Prit, më li të flasë. A ka mundësi më vërsët, në mëjten me telenovela më. Dhe, në momenti që unë marrë një... Telenovela. Një të qeshur dhe është ndjesia ime, kur unë të kuptoj në syqë, kjo nuk është ndjesia jote, kjo është loja jote. Kjo është ndjesur sepse e dhja që do e shifje kejsh. Po nga e pse nuk e di këta të tjere që unë e shof kejsh? O, Lediona, ka mundësi. E di të vërë. Pse nuk e di, e di Francesca, pyet e këte, e di, e di. Jo. Kur do i shkonde në mëndja? Sepse të pash, sepse të pash ishte pre. Kur do i shkonde në mëndja? Ti ma the vetë atë, s'ka po mendon të ajtë, s'ka të sulmuar të një. Nuk je, nuk do të sulmoj aty. Ti vetëm e këtë mendim. Neve nuk flasim edhe nuk e kam pas mundësime të shpjegu këtë situatë. Neve nuk flasim ma. O ta një mos fi të regomu ajtë, si nuk flasim o zëmë, si nuk flasim. Si qa do gënjë njëri tjetëri, si nuk flasim. Si nuk flasim. Si nuk flasim. Me të qëmë të. Ba parë të video, ba parë të video, mund të flasim, ju lasë të flisti, s'ka fol Romeo, kam përshtypjen se është e qartë. Nëse nuk e di do t'i bësh pikën, po është e qartë, më shumë se kaq. Jo, unë kam një sekond, unë kam shumë të vës të lutem. Unë kam shumë të qartë edhe do doja shumë ta ktheja kohën mbrapa. Tek çështja e besimit. Mua gjithë kjo natë e sot me mua më lidhë shumë puzzle-a. Që plotësoj një figur të qartë për para meja dhe gjithë frika ime në këtë shpi. Për tua ta kthej kohën mbrapa do thotë që nuk do kishe marrë të njëjtin vendim. Jo, prit, më lidhë të mbaroj, më lidhë të mbaroj. Po kryje, mua më shpyetur në dhomë të rëfimit. Jepi fund telenovelës, më bërë, se na mbytët më bërë. Mos pushoti, heshtë. Jepi fund telenovelës. Më shpyetur në dhomë të rëfimit. Dy orë viktimizim të shikur që në nëllë. Ledion të vendosë qëtësi, se në këtë moment mund të qojmë edhe tiki. Ik. Jo. Mund të qojmë edhe tiki. Mon ik, se na mbytët, tu qajtë. O, Juli. Juli, me gjithë respektin për kostumin tënd të prej deputeti sot, vendosë unë kushtë plasë dhe kush jo. Për të ikur, vendosë publiku kushtë të iki dhe kush jo. Kështu që të lutem të kemi respekt për bashketusit, po Romeo. E kishte me dëshirë, nuk është se... Ore, që nga o thate edhe me rëfimin... O, Romeo, të lutëm, baroj, Romeo, se... Romeo, që të mos shpërndajemi, atere... Romeo, u bëre pishman për zgjedhjet tua në të shkuarën... Më ndërtohet... Jo, më ndërtohet... Të ndërtohet e gjithë puzzle-i me informacionet që ke, po... Gjithë pyetja që ma më shbërë, a shef Heidin si lojtare... Unë kam thënë... Kam thënë gjithmonë jo... Edhe nuk do doja kur... Edhe i tërëm e sa ditës që... Tani, e ke Heidin kundërshtare në loj, po, apo jo? Po. Oke. Heidi? Falë. Kush është pyetja? Si të bënd të ndihesh kjo që sa po tha Romeo, sëse sa po holdi poshtë të gjithë raportin që ju kishin ndërtuar aty brënda? E di. Më vjen keq shumë edhe, është okej. E prisja gjithësi. Juli. Tani, si fillim, jam dakord, jam... E besoj Heidin kur thot nuk e ka target Romeon, por Romeo si intereson që tjeta i targeti, që të arrim në këtë telenovelen që përshojmë të shi.
Dhe i intereson Romeo që ti je target. Dhe nuk është target i Hedit së Romeo fare. Fare, ajo ka bërë një nominim e ka shpjeguar 100 herë, Vesa e ka marrë si e ka marrë dhe ka arsyet e veta secila, po ati i intereson se këto telenovela po dihet që furiore. Ka po sa ishte furiore. Vesa si ke thënë edhe ti. Më intereson më sa ishte furiore. Sa ishte furiore. Çfarë më intereson më ora? Ti intereson që të kesh këtë viktimizimin që ke 2 orë që na. Çfarë viktimizimi po bëj unë ora? Tani ja ka mundsi të lutem. Çfarë viktimizimi po bëj unë ora? Okej. Po Juli. Pra thash edhe herë besoj Hedin që nuk e ka fare me Romeo këtë lloj loje, por është ajo që shtëpia ka dyshu her pas herë janë kundërshtar çfarë po bëjnë loja e tjera dhe tash i ka arritur në pikën që telenovela është një pikë kulmore ku neve do qajmë së bashku dhe njerëzit do na shohin duke vuajtur. Si s'vjen turp nga vetja? Si s'vjen turp nga vetja? Ky është mendimi im. Çfarë telenovela i shkojnë gjithë? Si s'vjen turp nga vetja? Juli, këtë mendim e kishe edhe përpara këtij sqarimi apo të erdhi tani? E kam thënë disa herë këtë gjë. E kam thënë disa herë këtë punën e viktimizimit dhe telenovelave. Çfarë lidhje ka viktimizimi këtu se s'vjen turp? E kam thënë, prit ta çoj. Ku është viktimizimi këtu ora? Nga ana tjetër nuk kuptoj për Hedin, nuk kuptoj se si Hedi dhe Romeo, pa pritur, na dalin në i konkluzion që njerëzit që nuk pas kanë qef nga ky nominim brenda shtëpie, na që nga Roza dhe Vesa, ndërkohë që mos harrojmë, kemi patur një tjetër telenovel me Franceskën, të cilën ata kanë dashur ta nxjerrin nga shtëpia kohë më përpara. Tashmë kanë ndryshuar mendim të dy dhe ju e dëgjuat. Jo, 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 Se po flas. Mos u viktimizo po, s'është ndjo. Ajo që duhet më qit besimin në kandar prej dy personave këtu që unë i kom mbrojt Çorazi, jam unë, ndaj Romeos dhe Hedit, të cilët edhe kur janë dalë, ju mundu të shkute tjetri e tjetri me i bashku. Është ashtu? Besa të lutem. E ato fjalë që dolën janë për tjera arsye që unë jam përplas me ta dhe nuk ka të bëj me nai loj që unë kom bon mes tëne. Kom pas edhe unë lohatit besimit me këta dy, se kreç shpia kanë qenë kunder edhe kanë foj që këta dy janë të bollojnë qift edhe pse janë darë. Pse mos me mendu në i herë që janë të më përdorë? Po, e drejtë është. Edhe kom reagu që brënda asaj shpije gjithë shka duhet dhe mund të mendohet. Kure kom bisedu me Romeon, ma ka shpjegu dhe më ka thonë, më ka stopu, na Lovesa, se unë nuk bëj loj, se kam djenja në këtë loj. Nuk bëj loj. Edhe tani e kom qitë të Hejdi, që Hejdi është të bëj loj, me mu, me këta, me gjithë. Ose, sërse më dryshon, se gjitha shumë mendojnë. Edhe kom rranë konkluzione të Julit e gjithëve, që kjo ko ka lojtare, gogja e fort, që Hejdi, me nga qitë e vengësi pozita. Të të bëjnë dhe një pyetje, pse të vretaj shumë fakti që Romeo tashmë të mendon kundërshtare në loj? Kjo është diçka krejt normale, apo jo? Në fund të ditës njëri është fituesi. Më vret, sepse ne nuk ishim atë raport. Më vret që me ndonë që është targetim nuk është. Më shtëm vetëm nuk është, nuk më shë analizuar. Më vret... Kam gjithë të kohë presë përgjigje, nuk më shdojnë asë i përgjigje. Ta kam thamë përgjigje, po nga që ti më shikon me ato syzet e mos besimit, ti me ndonë. Qa përgjigje është, ashtu e ndjeva, Allah, qa përgjigje? Ashtu është, ashtu është. Si është, pëse s'ma e të forë të mua ti që është temum? Po se ne nuk flasim, se delë pasaj si kur unë boj viktimën të ty, po shkoj të Romeo me i forë kejtë për vesën. Nuk e boj. Nuk vit boj viktimën të ty, ti them, Vesa ka bo të, ka bo të, ne nuk flasim. Pjesë të pyre, në oke besim, oske besim, gjithësi, e di që është shkuna, nuk më interesan, e di pse, sepse gjithësi, mos besimin ti se ke, që ju qam ndryshon. Tani, e di qëfar më vjen të them për ju të dy, është juve, ne ju shojmë tërë kohës duke folur, do me thënë, flisni gjatë gjithë kohës. Problemi është që jo se i lini gjërat në ajer, po nga që i mendoni gjërat kaq ndryshe nga njëri tjetri,
dhe as nuk bini dakord për të mos rënë dakord. As këtë nuk e bëni. Dhe mirë është që të filloni ta bëni për të mirën e mendjes së gjithë secilit, sepse thjesht po bini në një përsëritje edhe në një kuptim mbase mund të bëheni dhe pak të mërzitshëm për njëri tjetrin, ëh. Gjërat janë goxha të thjeshta kur i mendon. Janë shumë fakt të thjeshta. E po atëre, mirë është që t'i bini kokës. Ti për bolë kam bu. Mbyllim lidhjen me shtëpinë. Do të kthehemi vetëm pas pak, sepse do të kemi të tjera për të diskutuar dhe jo vetëm aq, do doja t'ju rikujtoja që televotimi vazhdon të jetë ende i hapur, kështu që votoni, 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 K mes Franceskës, Rozës, Vesës dhe Ledionës, doni të largoni nga shtëpia në 56666 nga Shqipëria, 55099 nga Kosova, si dhe në Vodafone App dhe në voto.biçeno.tv. Unë do doja gjithashtu të falenderoja Brunes, një falenderim shumë i madh për Brunes, Lobi dhe Dekoll për kontributin e tyre të jashtëzakonshëm në ndërtimin e shtëpisë më të famshme në Shqipëri dhe duhet të them më të bukur në gjithashtu. Faleminderit Brunes Group dhe faleminderit për gjithë ju që jeni duke na ndjekur me këshëri, do të themi pas kësaj shkëputje, i qëndroni aty, mos u largoni nga Top Channel. Diskutimi mes meja dhe Julit e ka nis ai. Peshë. Keni kput? Sa jo na është gjër. Nuk e kena kput në mes. Se kemi kput. Se s'ka baza. S'ka baza me fare, është vetëm kështu. Por e di që ti kujton që u bëj, u zbë ile. Diamond të ka thënë që nuk duhet syet as një makaron. Ju e keni syet. Po po ja syet. Me bazë. Ajo po do të bëjmë shas. Pra tani. Ti thash, ti del nëse ne kemi pre. Po zotë të kemi pre dalur. Hajde pra. Po vemi e vendosim basin. Hajde mori një, hajde mori një dhe ti basin. Po dalun jashtë ose ti. Hajde. Do dalësh nga dera kush? Ose ti, ose ti. Për një bas të makarona shke humbi dhe nuk majti e si bur, më ktheu vner. Do dalësh! Po ta gjeta një të syme, do ikësh, do ikësh! Një, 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 shiko e ke një syme këtu! Pa që, ma vedhe një, ma vedhe një, ka treta që thonë Po përdor batutat e mija të dikurshme, kur ajo më konsideron të si vetar fort, kishte respekt për mu. Bera kuqe, tre com gjeta! Ka par dhe një qëndrim të hejtit ndaj me, shumë arrota. O njëri gjeta tre! Ma e fjallë, Rik! Ti ma e fjallë, Rik, se ne s'kemi të jasë gjitha gjatësia. Manipulus edhe nuk ma në zbastin. Skandal! Ka ikë zari se gjeta tre, dhe ti s'po ikë. Qa tre? Ja, je një mashtru se që nga kalibrit historik. Basti është, basti. Dera kuqe, dera kuqe. Ma e shetë basti që vole me një vonë jam. Ti ho flet për lidhjet. Me ke bëqë. Me atë që thotë, jam da! Me këtë bëj basu, që do jam da! E ka humë, sot gjëra ko? Baci, njeri këto! Ti maj basti, maj basti, mos u me me lidhjen time. Iko bac. Mos u me me lidhjen time. Iko bac, kush po me me lidhjen time. Maj basti në burrash. Ik se për e pjata, filo me da. Je ti e mashtruse, dole. Ta më mashtruse, ka librit historik. Ja lej shqiptarve të shopin kush e ka fitu bastin. Shpresoj dalim kom kom, pikërish për atë bastin. Ti je intrigante, mashtruse, qas të top. Ti dashleria dhe italianëve, po ti je një mashtruse e kalibrit historik. Që ta dish ti. Ti do me mashtru nga qimja dhe dhe të trau. Ti u me bastin, ti e mashtru. Ti e mashtru. Puna ime është çdo gjë që bën ti këtu dhe mashtron. Gëzërin shumë, ofendon shumë, do me tull. Jam da! A ti rovë që zemi bas! Jam da! Mashtruse! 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 Po ikë s'ka që më nërë më t'gaboj. Mos gabo, se je gabim. A ti si e hiqë më burë. O ga, ga që kesh. Ti e burë i grusë. Je ti burë olu, a ti e pisë, ose burë. E vetë një anë e do për timen këtu më mrejnë a gëtë shtëpi, Romeo, po e përdorë në që të ndihem unë kejsh. Sigurisht e bërë edhe mi kryu besim të dashurit vetë, që shiko se unë për i bi këti që ti më ke kërku prej kosh, mi rënë. Kam një dyja që nga kam fa, duhet pozicionosh. Ajo, është pozicionuar, Romi. Dhe të luash. Unë, Julin, e dua jashtë, e kam natë, e dua
jashtë, sepse është me vërtet manipulus. Shumë manipulus dhe dua jashtë, është Juli targeti. Duhet luja po jam mashtruse. Duhet luja po jam mashtruse, po gjeje, pra gjeje me më mendon. Nuk saqë spolun, pra. Po kthehet nga i respekt, dashamirësi, po kthehet në një inat, mlef dhe një luft frontale përballë me. Nuk po luj. U ti? Jo. Ti? U. Po pranaj po rënohesh ti, se unë spolun. Po rënohem unë. Nuk e shoh më që më nerva. Po jo me mua më bac, më bac, jo me mua. Me lojtarin tënd preferuar, jo. Po. Jo. Shumë, shumë i preferuar. Jo. Jo. Ti vajza që mendon vetëm akull e ftohtë, që e ke thënë vetë, dhe se kam thënë unë. Po. Nuk mundesh më të bëkët lojë me mua. Po më përsipër të bëja atë që nuk bënte dot Romeo. Pra të më luftoj fort. Dili përballë gënjeshtrave tuaja dhe intrigës që ke futur nëpër shtëpi ti. Duke i thënë njerëzve, asnjës më do, të gjithë më studion, ndërkohë që s'është vërtet. E kam bë. Ndërkohë që s'është vërtet. Ja, ja, nuk është vërtet. Ja, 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 ja. Po ti përmbledh të gjitha. Mua plasja. Ti shihoni mos. Mos kanë punë shtëpi se i lidhën. Mua unë nuk jam arrogante si ty. Do me ke pëlqyer. Shoqet e ngushta Francesca dhe Heidi. I marrë me bëjshin shoqe, pastaj ja futën njëra tjetër. Papa. Më shi aty se dashi do kishë olurit, do kishë arsur. Ky me nxënëse dimet apo jo këtë? Nxënëse, nxënëse të Julit janë Roza, Lediona, Muske pas kurën. Kur, kurën e kurën. Mene unë vi për punë të mija këta vinë mrapa, se me gjenë si qera. Ma një herbastet si burë kur i bënë, sepse ati i ka një dhe paranoja. Ta i kujton se unë ka bërë gjithë të trigat e kësaj botës në shtëpi. Kënaj si ta kemë bërbalë të shqipë, bujrëm. Të një herbastet... Juli, pak më herët të pyeta nëse i mendon tani ato që mendoje për faktin që Heidi bëri një zgjedhje emocionale dhe nuk bëri një strategji të mirë menduar për të hequr aleatën e vetme që i kishte ngelur Romeos me nominimin e Vesës dhe ti the që i mendoja dhe më përpara. Nga ky klip kuptojmë që në fakt jo, ti mendon për Heidin që është mashtruese, që luan, që përdor çdo gjë për lojë dhe në funksion të lojës. Pyetja ime për ty në këto çaste është kush është? Mund të jetë o njëra o tjetra. Të dyja bashk nuk rrin dot në një fjali. Po është e njëjta gjë, pra ajo ka bër lojë, ajo tha vet. Nuk un thash nuk e ka me atë. Po me kë e ka? Nuk është ka bër lojë. Nuk është targeti i saj Romeo, nuk thash. Kush është targeti i saj nëse ajo bën lojë? Është loja, ka hiç njerëz që mendon që mund t'i ketë kundërshtar, mund t'i ketë janë vajzat, janë shri. Po jam se si ajsh budallati, po si ajsh budallati jo burr. Po mirë. Nuk ja ajsh budallati. Në një televotim ku ishte Lediona, në një televotim ku ishte Lediona. Po. Si ajsh nëse do ishte lojtare. Po. Futi Rozën dhe mund të kishte futur ty dhe mua apo shumë. Dhe Eriolën. Apo bën lojë. A është me të dashurin e saj? Jo, pra jo, nuk është kështu. Sepse në televotim ne pristim që në vend të Vesës të paktën të ishin ca njerëz, cilët kjo kishte deklaruar që i kishte armiq dhe si duron dot. Por analizo targetin, analizo. Ja, po analizoj, analizoj tamam, se të bllokoj Lloce. O djalosh, Lloce të vush atje. Lloce. Po lere vuajtjen gjej Llocin, Lloce. Flasun apo ka Romeos, se di. Gjej Llocin. Se di. Jo Romeo, ti mund të flasësh, është duke folur me. Po nuk ka problem, ja del. Ashtu. Po të keq. Pritej, për shembull, ti ishte, po themun meritoni që ajo thotë se duroi dot me sy. Pritej nga Targ. Pritej nga Heidi pra. Jo, fort në that. Dhe Heidi ishte në dhomën e rrëfimit dhe bëri televotimin nga ty pritej. Se Heidi i tha ato që kishte për të thënë. Po. Nga mua pritej. Ops. Po pra, ti kishe ti ke një pritshmëri. Ky është muhabet pas nominimit. Po pra, prandaj o Juli, të pyeta përpara që këtë mendim a e ke tani apo e ke pasur dhe më përpara, dhe ti më përgjigje që e kam patur dhe më përpara, që do të thotë, nëse mendimi yt ka qenë i njëjti, atëherë të lutem mbaj një mendim ose mund të mbash dhe dy, po është çështje e mungesë koherencë pastaj. Ka koherencë fare. Për cilin mendim standard? Për mendimin e nominimit të Heidit. Pra që unë të pyeta, Heidi e ka nominuar Vesën për të hequr, pra me paramendim loje, apo ka qenë emocionale? Dhe ti thej që ka qenë emocionale, pra nuk është për të hequr me target Romeon, apo për të hequr aleatët e Romeon, është emocionale. Dhe unë të thash,
ajo nuk e ka target Romeun, mm-hmm. se kjo është prononcu veç që e ka emocional dhe e kalova, thash fjalë të saj. Jo çfarë mendoj un për atë që ka bër kjo. Okej. Okay. Un mendoj që nuk e ka fare target Romeun, ndërkohë kemi të qartë këtë situatën mes dyve. Po si analizon ka... se ti nuk je kaq naiv, si analizon? Si analizon? Mbroj mendimin. Që s'ka target ty. Mbroj mendimin. Po mbroj ora, mbroj. Mbroj mendimin. Mbroj mendimin. Çon edhe mbroj. Mbroj mendimin. Një sekond, të lutem. Një sekond, se s'ka mbaruar se buçut në një mohabet krejt tjetër, ndërkohë që këtu duke një përplasje krejt tjetër që s'ka lidhur Romeo fare dhe po ta shohë duke të futet si pyk gjithandej. Tani, Romeo ka lidhje në momentin që ti përqesh Hedin dhe thua jemi ndarë. Ka lidhje kur ti kur ai vjen vërdall ti i thua që i dashuri jot kur ti vazhdon sot tek kësaj gjite pavarësisht se ajo të ka thënë që jam ndarë. Të thuash në dhomën e Rëfinit që është i dashur. Do të diskutosh me mua me Romeo, të shih se mos të kuptoj. Si mos të përgjigjesh. Un po flas me ty pra. Po pra po na le zhurmusi këtu. Zhurmusi që jemi dy standarde. Është vënë te ka qenë zhurmusi. Jemi dy standarde. Po boll për ti dhe më. Dhe mbro mendimin tënd. Po. Apo lloçe se mbron dot. Mbro mendimin tënd. Si mund të jesh? Mbro mendimin tënd. Si mund të jesh? Mbro mendimin tënd. Sa kupton valla? Mbro mendimin po do fenoj. Si mund të jesh kaq ignorant televiziv valla ta bësh? Shife. Ignorant televiziv, unë duke fol. Ti futesh. Shife. Shife. Juli. Po të lutem, se ofendova në asnjë moment. A mendon që ignorant televiziv s'është me ato që dëgjova në klip që Heidi thoshte për ty në dhomën e Rëfimit që thoshte që duaj gjithashtu që Julin ta largoj nga shtëpia. Po. Mendon që po, unë e kam patur një bisedë sot edhe me Eglën, edhe me Hedin. Okay. Dhe kam pranuar po që jam i mërzit nga sjellja e saj ndaj meje. Jam i mërzit sepse nuk e kam pritur këtë kthesë kështu 180 gradë nga krau komplet, nga krau i kundërt ndaj meje sepse unë me sa di, raporti me Hedin ka qenë shumë korrekt, shumë dashamirës, e kam mbrojtur dhe këtu, e kam mbrojtur dhe te konflikti që kam pas me Romeun për shkak të ndërhyrjeve në çift të këto që më thoshte ky. E kam mbrojtur, kam dashur ta përjashtoj nga kjo historia fare, ta largoj nga intriga e madhe që është bërë në këtë dyshe dhe pa pritur shoh dikë që thot në dhomë të Rëfimit tani e kupton që do ta largoj nga shtëpia dhe përdor ato batutat që te dera. Tani unë më vjen keq për diçka që ky klipi s'ka shkuar deri në fund, deri ku ajo më thot atje që do mendoj për ty dhe do shkoj Tiranë në banjo, dhe janë shumë ofendime të tjera që un kam marr prej saj. Po, ajo fjali erdhi pasi ti i the shkoliro në banjo. Shkoliro, po pra, po të mendoj për ty dhe Tiranë është diçka, tani. Megjithatë, nëse e hapa të derë, ore, kuptoj logjikën çfarë po bëhet sot. Kuptoj këtë logjikë, nuk e kam. Cila është logjika se un nuk e kuptoj? Logjika që të gjithë jemi keq, do të shitë kjo na doli kështu si më e mira e shekullit. Kush? Ky njeriu ofendon kush doli si më e mira e shekullit? Personalisht. Rike, Francesca, Ariola dhe Juli ishin katër banorët që i rezistuan sfidës. Juli, si fitues i ati që humbi më shumë kilogram, besoj e i lumtur apo jo? Jam shumë i lumtur, po gjithsesi e dinim që fillim se ata që kanë më shumë peshë, po, do të presin çik më shpejt, kështu që isha pak i favorizuar në këtë drejtim. Ja, falenderoj Kenda Sendrin. Sa kilogram humbe? 3.2. 3.2 e? Po. Pu. U dashka me shku shpesh, do me thënë, të kjo. 3.2 për 2 ditë, sa ishi? Po, do të atë qojmë greven dhe në fund të ashtiu, pa puna. Shumë uri me Juli, ndërkohë që do doja t'ju thoja që qëndra e dopsimit Kenda Center ka bërë revolucion në dopsim në mbarë botën, i gjeni në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, Gjermani, Norvegji, Belgjik dhe Amerikë. Kenda Center jeto shëndetshëm. Do doja gjithashtu t'ju thoja që duhet të përkujdeseni për veten në vazhdimësi, sepse natyrisht nuk është si me magji që futesh aty brenda, do psohesh 3.2 dhe pastaj i merr prapë të nesërmen. Kështu që të jetë kjo si një kampanë alarmi për të jetuar disi më shëndetshëm. Ndërkohë, do doja të flisja pak tani për Ilnisën dhe Meritonin. Është në fakt e disa ta herë që vlla i madh i ka tërhequr vëmendje Ilnisës dhe Meritonit, që kur shtrihen bashkë në krevat, të mos mbulohen me jorgan dhe të mos përshpërisin, sepse publiku duhet i kuptoj se çfarë thonë. Në të kundërt, në mos respekt të publikut, ata qëndrojnë të mbuluar, përshpërisin me njëri tjetrin dhe bëhen thuajse të pakuptueshëm.
Ju e dini shumë mirë që është kundër rregullore së shtëpisë që të mbulohet mikrofoni, të mos marrë mikrofoni gjatë gjithë kohës, kur jeni duke folur, domedo e mos. Dhe përpos faktit që vllai i madh ju ka tërhequr vëmendjen disa herë, situata vazhdon. Do të shohim pak klipin. A do shkruash libër për mua? Egla, mos të kthejmë situatën si si bërë qërë. Vendos se duhet përsëritësh është batutat, vendos e që, vendos. Iglisa, vendos mikrofonin. Vllai i madh ka marrë një vendim për Ilisën dhe Meritonin, presim zarfin. Po ju lehtësoj duke thënë që është një zarf i kuq, jo një zarf i zi. Ilisa dhe Meriton, disa herë radhazi, keni shkelur një nga rregullat kryesore të shtëpisë. Përshpërisni dhe nuk vendosni mikrofonin kur ju kërkohet, duke mohuar kështu transparencën me publikun i cili ju ndjek, ju shikon dhe ju voton. Për këtë arsye, vllai i madh ju dënon që nga ky moment deri në një njoftim të dytë të mos rrini më në të njëjtat ambiente të shtëpisë dhe as të flini më në të njëjtin krevat apo në të njëjtën dhomë. Fantastike. Përjashtohen rastet kur lexohet një zarf i cili takon gjithë shtëpisë ose kur keni sfida nga vllai i madh. Gjithashtu në show duhet të ruani distancën nga njëri tjetri. Nëse ky paralajmërim nuk respektohet, do të shkoni në një televotim kok më kok. Nëse ka ndonjë pyetje, kërkoj falje publikut. Kërkoj falje publikut dhe vllait madh, në fakt që s'kemi qenë tregu dhe kemi përsëritur gabimet tona. Edhe në fakt punia e mirë, por një diçka që po më pengon është dëshira e madhe e banorëve që dojnë më na pa neve në distancë. Jo, jo, në distancë, do me pjetë vetëm gjumë, pa do zini me atë të të ndonë, dhe kjo është përgjigja cilën unë e mora që nga dita e parë, që nga dita e parë, nuk e këndjes, nuk e këndjes, dhe më duhet të mbuloj kokën, regulli i vlajt ma të të gjoj, dhe e mora përgjigjen, e ga, të të Argentina, të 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 Argentina, dhe e kuptova që nga dita e parë dhe në dita 7 e tash, pe kuptoj çdo ditë më shumë që dojnë më na pa larg një tjetrit dhe po dojnë. Ora, shkoni me një dhomë. Shiko, unë besoj që dhe knasia juaj nuk ka një dhomë që po po, o meriton, po, dëgjoj, nuk ka asnjë pengesë nuk e ndalon dot dashurinë. Që ta dish, Napoleoni dhe Josefina ishin të ndarë nga mira e mira milje nga luftra dhe prap i rezistohan dashurisë për njëri tjetrin. Juve thjesht do jeni pak metra larg, nuk do ju ndodhë një gjë e madhe. Bukuria e banorëve po më zgjefason. Kini parasysh që këtë gjë nuk ua bën banorët, këtë gjë ja bët juve vetes, meriton, ja bët juve vetes, sepse nëse do flisnit me mikrofon, nëse nuk do mbulonit kokën dhe do përshpërisnit, mund të flinit lirisht në një krevat dhe të bërin çfarë të donit, vetëm sepse ju të dy nuk keni respektuar rregullin kryesor të vllait madh, ka ardhur puna këtu dhe unë vetë gjithashtu ja u kam tërhequr vëmendje në disa takime tona të shtunave ose të martave, po me sa duket çdo gjë pas kërkoj një kufi. Vërtet, kërkoj ndjesë. Faleminderit shumë, ndërkohë mbyllim lidhjen me shtëpinë.
Atere, yje, jam sërish me ju dhe është momenti tani për të shpallur rezultatet e televotimit. Do doja që 4 të nominuara të qëndronin për para video wallit, pra Vesa, Roza, Francesca dhe Lediona. Dhe ndërkohë presim zarfi në studio. Para se të lexoj zarfin, do doja t'ju thoja që 3 nga vajzat kanë biletën e fatit Lori Cafe. Përveç Francescës, Vesa, Roza dhe Lediona. Sidoqoftë, publiku ka vendosur që banorja që duhet të lërë sonte shtëpin është Vesa. Vesa, më vjen keq. Faleminderit. Urime Lediona, Francesca dhe Roza. Vesa, të kujtoj të marrësh me vete biletën e fatit. Po. Nu mă bucur de el de asta. Nu vei mai o. Ciao. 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 Suki, suki. Zemra ime. Isha la këthesh. Të dua shumë. Të dua. Të dua pesa. Oh.
se bërnesh. Shpesë të thesh, mi? Po zë kreve të fala kështë pysin. Do të arë. E në shumë e lumë të qëtë kontakt, mi? Në më shoqë që shumë herë. Do shoqë. Azam. Dhe ti. Nëse s'këtërësh më të të thafë në Alisi. Ok. Ok. Ju dua, falënderit për çdo gjë. Ciao. Forza Juli. Forza Juli. Ciao, ciao, ciao. Ju dua. Ciao. Ciao, Spi. Vis, love you! Ike mbyllë derën të lutem. Edhe sa nuk donte të dilte kështu. Shkojmë pak në shtëpi. Ike! Po. Si je? Keq. Vesa këtu në loj për mua në shtëpi ishte mbështetja ime, sepse kohën, shumicën e kohës e kaloja me të. Edhe për qafimin para se të shkoja në gjumë, ishte për qafimi me Vesën dhe që i thonim njëra tjetërës që e duam shumë njëra tjetërën. Më vjen keq vërtet për ty, edhe për të gjithë juve që kishit krijuar një marrëdhënie pozitive dhe të ngrohtë me Vesën. Romeo, të pash gjithashtu që u preke nga largimi i Vesës. Më erdi keq, sepse iku pa u shpjeguar, iku pa një shpjegim. Një shpjegim për çfarë? Për klipin, për gjëra që po. Në tha që kishte një shpjegim. Heidi, je e kënaqur nga rezultatin? Më zgjedh publiku, kështu që respektoj atë. Edhe... Por më vjen keq që sa do që i kemi thënë njëri tjetrit, më vjen keq që ai është keq. Të vjen keq për Romeo? Po, që është kështu. Në shërënd, nuk e prisja. Okej, lutë më mbyllni lidhjen, ndërkohë që presim Vesën të na bashkohet në studio, nuk e di më ende nëse ka një rezultat me vajtje ardhje në biletën e saj të Fali Lori Cafe, sidoqoftë, dua të pyes pak Artën, pse mendon që në televotimin ku Vesa ishte pjesë bashkë me Franceskën, Rozën dhe Ledionën, dela jo, si pas të je. Se din, dështë ta kohët e fundit se ka pasë shumë situata, edhe veç këto tri ditë e fundit me Heidin, pa ka shumë që u kapë, mirë po... Deri për para të lebotimit thua, ka qënë disi e... Po, ma e heshtën. Në fakt, aty folin shumë, po dalin këto problemet edhe veç nuk ka shkaktu shumë situata, ndështë ta për këtë arsye në publiku. Më thonë që e kemi gati, është në studio, zonja dhe zotrinj me një duar të rokitje, ju lutë mirë prisni Vesa Smolicën. Qëndroa aty. Shohim Vesa nëse ti ke të fundit bilet që ka ngelur brënda shtëpis me vajtje ardhje. Hej, ata prej? Po, ke gërshërën me vete, po? Po. Vajtje. Vajtje, atëre, atëre unë. Sa por e gjitha ta ketë gati, do të shojmë edhe kush janë ata që kanë marrë më shumë. Atëre, në këto momente, ne do të shojmë në televotim, Ledionën, Heidin,
Eglën, Jetmirin dhe Ilnisën. Si banorët me më shumë nominime. Okej, okay. Shkojmë aty dhe ja u themi në shtëpi dhe më pas i komentojmë pak me Arbin dhe Ore. Atëre, yje jam sërish me ju dhe është momenti tani për t'ju thënë rezultatet e nominimit. Publiku e dinte, po ja u them edhe ju. Juve keni nominuar nga dy persona me dy arsye. Do të shkonin në televotim 5 ose më shumë banor në rast barazimi votash. Në këtë rast kemi 5 që shkojnë në televotim dhe ata janë Lediona, Heidi, Egla, Jetmiri dhe Ilnisa. Në këto çaste, hapim zyrtarisht televotimin. Pyetja është, doni të shpëtoni? Votohet nga Shqipëria, Kosova, votohet online në My Vodafone App dhe në shumë shtete të tjera të Europës. Okej. Okay. Atëre, përpara se t'ju themi natën e mirë, do doja t'ju ftoja në oborr, sepse gati për të shijuar darkën e këtij mëngjesi të herët. Sa është ora? Kemi drejt. Orën s'ja u tregoj dot, por wake up nuk ka nesër, kështu që është orë që hahet. Hahet akoma. Jashtë në oborr, jashtë në oborr. Ma lejohet një ditë. Wow. A çfarë? Çfarë meriton, më fal? Ilnisën bashkë? Po, pa tjetër, po. Falënderit, se... Jo, në të njëjtën tavolin, do me thënë largë njëri tjetrit, mund të qëndroni largë njëri tjetrit, po natyrisht mund të hani darkën, pa tjetër. Mo të shvajzën a njëri, dorë. Atere, si që shikoni, Alar Katering, prej 12 vite e shofron Kateringun më cilësor, dhe këtë edicion për të gjithë ju. Me shumë dashuri, ka sjell Alar Catering the Events, një shullëmshëri shihesh vetëm për ju. Ju bëftë të mirë, shijoni gjërat e mira dhe gjithashtu shijoni muzikën e DJ Ankloe nga Top Albania Radio, e cila sonte do ju kënaq me këngë që ca do i zgjedhja jo, ca mund t'i zgjidhni edhe ju. Pranojnë kërkesat me masë Ankloe, mos ta hapin kraunat atë kërkojnë çdo lloj gjëje. Po ashtu, mund t'ju them që nesër do t'jeni në një transmetim të vazhdushëm, po do ju lajmëroj vllai i madh nga Top Albania Radio për Top Albania Radion. Dhe po ashtu, mund t'i them Rozës që mund të vizitosh kopshtin tënd sa herë të duash, mund të marrësh edhe miq nëse ke dëshirë, dera do t'jetë e hapur Roza, kështu që edhe miq mund të marrësh sa të duash ti, e ke ti në dorë. Okej, okay, kam okay. Faleminderit shumë, suki suki dhe të gjithëve. Kalofshit bukur, natën e mirë, ju duam shumë. Bëni qetë, na dhuroni spektakël. Okej, okay, mbyllim lidhjen me shtëpinë, do mos harroni që nesër live nga shtëpia Big Brother Radio, live nga shtëpia do të jetë në Top Albania Radio, edhe në dy kanalet e digitalit, por edhe në valet e Top Albania Radios kudo, nga ora 15 deri në orën 19 do të jenë vetë ata prezantues që do të flasin për veten e tyre, do t'i bëjnë intervista njëri tjetrit dhe me atë rast siç ndodhi edhe sezonin e kaluar, do të kuptojmë disi më tepër, sepse tjetër gjë kur intervistohen nga njëri tjetri, tjetër gjë kur kjo bëhet nga ne këtu në studio. Po ashtu të ju kujtoj që Engjina Sufi vjen në 12:45 sot me Big Brother Fan Club. Dhe do doja ta mbyllja me këtë. Në jetë me pak fat takojmë njerëz që na ndryshojnë jetën përgjithmonë. Një syresh për mua është mësuesja ime e gjimnazit dhe aktivistja Ina Kasimati, e cila u nda nga jeta sot pas betejës së gjatë me kancerin. Zyshina, kur unë isha ende me ëndrat për t'i realizuar, të cilat një pjesë i kam bërë realitet sot, na thosh kur ishim ende shumë të vegjël.
Shumica e gjërave për cilat shqetësohemi në jetë, në fakt, nuk do të ndodhin kur. Natën e mirë dhe paqe fat.